Donald Trump bëri atë që presidentët e tjerë amerikanë vetëm e premtuan. Me një deklaratë për mediat, presidenti i Shteteve të Bashkuara lajmëroi lëvizjen e ambasadës amerikane në Izrael nga Tel Avivi në Jeruzalem. E kam vendosur se ka ardhur koha që të njohim zyrtarisht Jeruzalemin si kryeqytetin e Izraelit. Pas më shumë se 2 dekadave heqje dorë, ne nuk jemi më pranë një marrëveshjeje të qëndrueshme paqësore midis Izraelit dhe Palestinës. Jeruzalemi është zemra një prej demokracive më të suksesshme në botë. Kjo lëvizje nuk u prit mirë nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, nga Bashkimi Evropian dhe nga vetë Rusia. Jeruzalemi ka qenë prej dekadash një arenë lufte midis Izraelit dhe Palestinës, i ndarë në 2 pjesë, në perëndim si pjesë izraelite dhe në lindje si palestineze. Tashmë Donald Trump me vendimin e tij miratoi aneksimin e plotë të Jeruzalemit nga Izraeli. Palestinezët nuk doja bëjnë të lehtë këtë veprim, pa kosto njerëzore dhe politike, dhe që tani në Jeruzalem kanë filluar përplasjet, duke shuar kështu përfundimisht shpresën se nëpërmjet bisedimeve mund të arrijej paqja. Dimensioni tjetër i këtij vendimi është ndarja me botën arabe muslimane. Arabët janë shprehur kundër këtij vendimi dhe po ashtu edhe muslimanët e Turqisë. Presidenti Recep Tayyip Erdogan e cilësoi këtë veprim të amerikanëve si vijë të kuqe për muslimanët. Kudüs, Sayın Trump, Müslümanların kırmızı çizgisidir. Me këtë vendim të presidentit Trump, edhe pse paqe nuk do të ketë, shteti palestinez ka pak gjas të mbijetojë, ndërsa Izraeli, edhe pse po merr diçka gratis nga Shtetet e Bashkuara, do të vendosë mbi 2 çështje thelbësore të identitetit të tij kombëtar, të zgjedhë të jetë një shtet hebre apo demokratik, ose do të marrë kontroll të plot mbi palestinezët duke mos i garantuar të drejtat të plota, ose do t'i garantojë palestinezëve të drejtat të plota duke instaluar një demokraci pluraliste që nuk është më hebreje. Lëvizja e presidentit Trump i çon 2 shtetet drejt kësaj zgjidhje, por gjërat dukeshin se gjithsesi kishin marrë këtë drejtim. Mbrëma dhe mirë se erdhët, të nderuara zonja e zotrinj. Deklarata e Donald Trump për vendimin për të vendosur ambasadën e Shtetit Bashkuar të Amerikës në kryeqytetin e Izraelit në Jeruzalem shkaktoi tronditje në marrëdhëniet ndërkombëtare. Tronditje që në fakt duhet t'i analizojmë sot në studio për të kuptuar pse janë kaq të rëndësishme për rajonin, për ata ekspertë që paralajmërojnë ndoshta edhe akte dhune apo dhe fundin e marrëdhënieve të bisedimeve midis palëve, midis Izraelit dhe Palestinës. Po Shqipëria ç'do të bëjë në këtë mes? Do të njohë vendimin e Donald Trump, të presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, apo qëndrimin e Bashkimit Evropian, që siç e theksoi në orët e pasdites shefja e politikës së jashtme Federica Mogherini, Jeruzalemi duhet të jetë kryeqyteti i Izraelit, por edhe i shtetit Palestinës. Çfarë do të ndodhë dhe pozicioni që do të mbajë Shqipëria, e thash edhe pak më herët, sidomos në kushtet kur politika e ditës dhe dinamika lidhet me emrin e prokurorit të ri të përgjithshëm të përkohshëm, me faktin që majoranca duket se kërkon palës në opozit që të ulen për një marrëveshje këto që shpeshherë kanë qenë historike për faktin se janë të rralla, do të kemi një përsëritje të tyre, por sot le të ndalemi aty ku kam mundësinë të kem ekspertët më të mirë të fushës për të diskutuar dhe për të parë se çfarë do të ndodhë me këtë vendim, me pasojat e tij, por dhe çfarë do të bëjë Shqipëria. Në këtë pozicion që nuk është aq i lehtë, por deri diku delikat. Kam të ftuar dhe kam kënaqësinë t'u prezantoj Ksenofon Krisafin, është profesor dhjetor, ai është dekan i Fakultetit Shkencave Juridike dhe Marrëdhënieve Ndërkombëtare në Universitetin Mesdhetar. Profesor Ksenofoni, faleminderit që ndodhesh këtu. Faleminderit juve. Ka qenë një papritur për ju ky vendim i Trump apo këto dinamika të lëvizura mbas shumë viteve stagnacion ku bisedimet duket se kishin ngelur në vend numëro? Me një farë kuptimi po, por gjithsesi Trump ka treguar me kohë që është njeriu i disa surprizave, është njeriu që ka marrë disa vendime interesante dhe të veçanta, si në politikën e brendshme ashtu edhe në politikën e jashtme. Justifikimi i tij i zakonshëm ka qenë mbajtja e premtimeve elektorale dhe një ndër to ka qenë pikërisht edhe kjo vendosja e ambasadës amerikane në Jeruzalem edhe njohja e Jeruzalemit si kryeqytet i ardhshëm i Izraelit. Pse është kaq i rëndësishëm si vendim? Pse duk sikur tronditën diplomatët, lindja e mesme veçanërisht? Pa diskutim që është i rëndësishëm për arsye se ka të bëjë me një lëvizje goxha të rëndësishme, një lëvizje e cila shkakton sensibilitete të jashtëzakonshme, veçanërisht në pikpamje nacionale, fetare, politike e tjera në një nga zonat më delikate, një nga zonat që ka gati 70 vjet që përgjaket nga përleshjet midis banorëve të njëjtit rajon.
të cilët rivendikojnë të njëjtin vend me pretendimin e tyre të ligjshëm që aty kanë atë selit e objekteve të tyre ose të shenjta. Do të thënë, kush ka të drejtë, apo kjo është pyetja $1 milion që nuk e jep dot askush në këtë momente. Të dy palët kanë të drejtë apo mund të gjenden ndonjëherë gjuha e Unë mendoj që të dy palët kanë drejtë, nëse më jep mundësinë të them dy fjalë shumë shkurt, kanë të drejtë për faktin se kur u krijua Izraeli si shtet në vitin 1949 me deklaratën e Ben Gurionit, ishte marrë një vendim nga Asambleja e Përgjithshme e Organizatës Kombeve të Bashkuara. Vendimi i cili u shkaktua nga reagimi që pati Britania e Madhe, e cila ishte shtet që kishte në mandatin e vet Palestinën. Në Palestinë jetonin arab, palestinezët, jetonin edhe izraelit, veçanërisht të ardhur në këtë zonë pas vitit 1917 me deklaratën e Lordit Balfour, i cili me të drejtë tha në kohën e vet që ka ardhur koha që të kemi tashmë edhe një vatër nacionale të izraelitëve, të popullsisë izraelite. Dhe mbi këtë bazë u grumbulluan në Palestinë një masë e madhe njerëzish izraelit. Kur Britania e Madhe kërkoi nga Asambleja e Përgjithshme e Organizatës Kombeve të Bashkuara që të shprehej për statusin e saj si shtet mandatar për Palestinën, Arabia Saudite doli me një nismë shumë interesante, shtroi çështjen e pezullimit të mandatit britanik mbi Palestinën dhe krijimin e dy shteteve të pavarura në territorin e Palestinës. Dhe kështu u vendos. Organizata e Kombeve të Bashkuara vendosi krijimin e Palestinës, shtetit palestinez dhe shtetit të Izraelit. Ndërkohë doli më njëherë çështja e Jeruzalemit, i rivendikuar si kryeqytet i izraelitëve prej 3000 vjetësh. Dhe meqense ishte një çështje shumë delikate dhe për momentin shumë e vështirë për të zgjidhur, Asambleja e Kombeve të Bashkuara, për mendimin tim, me një zgjidhje perfekte, vendosi që të dy shtetet të kishin një lloj aksesi në Jeruzalem. Jeruzalemi të shpallej territor ndërkombëtar, qytet i lirë, me akses nga të dy nga popullsitë e këtyre dy vendeve, një status ky që të kujtonte Danzingun e kohës së luftës së parë, e mbarimit të luftës së parë botërore në Poloni, apo Tanxherin në Marok, apo edhe Triestën pas luftës së dytë botërore, të cilat administroheshin nga një administrat apo nga një direktorat ndërkombëtar, në fillimisht ato të kohës luftës së parë botërore nga Lidhja e Kombeve, Trieste nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Dhe u gjykua që Jeruzalemi të ishte i tillë. Pra, të kemi dy shtete, të jetojnë në paqe në harmoni, dhe Izraeli të jetë më vete derisa të zgjidhet situata e tij. Por, për fat keq situata nuk u zgjidh, sepse gati që të nesërmen midis arabëve të Palestinës dhe izraelitëve shpërtheu lufta, e cila shkaktoi probleme, shqetësime të jashtëzakonshme, dhe që u ripërsërit në edicione të tjera në vitet në vazhdim. Dhe shanset që mund zgjidhet e gjithë, në 7 minuta nuk mund përmbledhen 70 vjet xhanëm. Sigurisht. Shanset janë ajo që tha, unë jam partizani i idesë së Mogherinit, është një ide që nuk e thot për herë të parë Mogherini, e kanë thënë edhe të tjerë politikanë dhe studiues përpara saj, që Jeruzalemi të ruaj statusin që ka pasur. Territor ndërkombëtar, qytet i lirë, i përdorur nga të dy vendet, dhe do të ishte një mrekulli sikur të pranoj edhe njoja ndërkombëtare e Izraelit nga Palestina dhe e Palestinës nga Izraeli, dhe të dy këto vende të zënë atë vendin e tyre në arenën ndërkombëtare si dy shtete me rëndësi për këtë rajon. Faleminderit profesor. Emir Gjinishi është pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës, njohur si mirë i rajonit. Si e ke parë këtë zhvillim të fundit? Do ta qetësoj lindjen e mesme apo do t'i ndez flakën edhe një herë nga e para? Jo, unë nuk besoj që do ta qetësoj lindjen e mesme dhe shenjat më sa duket kanë filluar, jo vetëm lindjen e mesme, por edhe më gjërmë, madje edhe në Europë ka patur protesta. Çështja është që sigurisht unë nuk jam nga ata njerëz të marrë, por si se i përkas një besimi musliman që të them se të kemë mendsinë në xhatit, Izraeli duhet të ekzistojë, duhet të ekzistojë dhe këtu nuk ka diskutim fare dhe ky është një qëndrim besoj i tejkaluar tash nga gjithë bota muslimane. Çështja është se çfarë konfigurimi do të ketë shteti i Izraelit. Që kur krijua ashtu siç thotë profesori, që ishte krejtësisht një zgjidhje politike, institucione ndërkombëtare, çështja është që mendësia e Izraelit është shumë e motivuar fetarisht. Domethënë nuk gjen dot në historinë e gjithë popujve që të krijohet një shtet pas 3000 vjetësh, nuk ka asgjë të keqe. Po kjo tregon se sa fort i kanë lidh hebrejt
nacionalitetin, etnin, traditën, historikun me besimin. Është shumë i fortë komponenti besimit. Për të ardhur tek Jeruzalemi, që nga viti 48 kur u krijua shteti i Izraelit, Jeruzalemi ka qenë një nga problemet më të mëdha. Përtej konfliktit arabo-hebrej, le të themi arabo-izraelit, patë një konflikt fetar, sepse Jeruzalemi ka edhe 3 tempuj kryesor. Është xhamia e Jeruzalemi, xhamia Al-Aqsa është kisha për gjithë botën e krishterë, po mendohet, dhe këtu është debati i madh, që aty të qenë dhe tempulli i Solomonit. Kemi dhe murin e lotëve ku ato kryen ritet. Këtu fillon edhe problemi. Unë kam patur rastin ta vizitoj në 2006 Jeruzalemi dhe i pash edhe këto, dhe pash që anash murit lotëve izraelitët, shteti izraelit kishte gërmuar pafund me qindra metra poshtë tunele pafund për gjetur mbetje të tempullit Solomonit. Sigurisht që kjo e ndërlikon pak çështjen, sepse kërkohet pikërisht poshtë xhamisë, ndërkohë që ajo është një nga 3 vendet e shenjta muslimanëve në botë. Kështu që në këtë kuptim, impakti që krijon konflikti në Jeruzalem, paktën në dimensionin religjios, nuk i përket vetëm palestinezëve. Palestinezët, si thua, i kanë rënë për pjesë sepse kanë ndodhur aty, po është një vend i shenjtë për gjithë muslimanët. Çfarë ka ndryshuar që nga ajo kohë? Sigurisht që përtej vendimarrjeve kam me qindra vendime të Këshillit të Sigurimit të OKB-s që janë marrë kundër politikave zgjeruese të shtetit të Izraelit, sigurisht që janë thyer me veto kryesisht Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra ka një vendimarrje të njëanshme e cila ka rritur tensione, ka krijuar intifada, që i thonë kryengritje të shumta, domethënë në Jeruzalem ndërmjet arabe, po jo vetëm arabe, sepse aty flitet Izraeli duke u nisur nga motive religjioze, ka konceptin e krijimit paktën pjesa religjioze ose ultraortodoksët hebrej, le të themi, kanë konceptin e krijimit një shteti i cili shtrihet deri në Sinai, merr lartësirat e Gjolanit, do të kthehemi tek Judea e vjetër, te Izraeli i vjetër, por kjo ka reflektuar vendimarrja politike nuk ka qenë stabile për hir të vërtetës. Në 48 kur krijua shteti i Izraelit, Jeruzalemi kishte vetëm 2 kilometra katror pjesa muslimanëve dhe 19 kilometra, ndërsa projekti i Izraelit të madh, i 2020-s i Izraelit, është për 400 kilometra dhe afërsisht 90% e popullatës do jetë hebrejke. Kështu që përtej diskutimit politik, le të themi, dhe zgjidhje politike, çështja religjioze do të jetë një çështje shumë problematike në Jeruzalem, dhe kjo po ta shikosh. Palestinezët në mënyrë kategorike nuk do e pranojnë kurrë që Jeruzalemi të jetë dhe kryeqyteti i Izraelit? Sepse problemi është që edhe pa e patur Jeruzalemin kryeqytetin e vet, Izraeli ka marrë pafundësisht revanche, dhune të pafundme për shembull në vitin 2000 kur Sharoni vizitoi Jeruzalemin, i rrethuar me ushtar, aq mjaftoi që të fillonte një nga përplasjet më të përgjakshme në ndërmjet Izraelit dhe Palestinës. Ja ku është fotoja e murit të lotëve. Dhe duket xhamia direkt ngjitur me murin. Te krau majt është xhamia Al-Aqsa ka mbështetjen? Po, ajo aty është. Po. Që është më e shenjta e palestinezëve. Vendi i tretë më i shenjtë i muslimanëve, jo palestinezëve. Që nuk ka gjasa që ata ta njohin këtë si kryeqytet. Shiko, problemi është që të bëhen zgjidhje të qëndrueshme, sepse mund ndodhin shumë rrethana sot që të japin një zgjidhje të njëanshme. Problemi është që ai territor aty, ai qytet që ne shpesh e themi qyteti i paqt, ka kaq kohë që nuk po sheh paq. Edhe i shenjtë dhe vetëm shenjtëri nuk ka aty se. Dhe paqen po e prish vendimarrja politike, qëndrimet, këto gjërat, sepse për jetë vërtetës edhe arabët dhe hebrejt janë popull semit, flasin gjuhë semit, kanë shumë tradita të prafta, janë besime monoteiste. Që lë pak debatoni me njëri tjetrin sa të prezantoj gjithë panelin, që të mos drejtohemi vetëm mua. Medlir Mema është kërkues dhe njohon si çështjeve ndërkombëtare. Faleminderit që ndodhesh këtu. Shkurtimisht si e ke parë këtë zhvillim të fundit? Faleminderit për ftesën, edhe është një temë vërtet e rëndësishme. Kam dëgjuar në fakt me kujdes para thënë se ndonjëherë rrezikojmë të egzagjerojmë pak disa për elementeve të më shqetësuese në rajon. Është vërtet që konfliktet kanë qenë të shumta, por kur flasim për intifada kemi pasur 2. Pra, në 2 raste që kanë qenë vendimet të Sharonit, i cili nuk njihet si njeri ultrafetar, por njeri nacionalist. Nëse ne fillojmë të shikojmë çështjen dhe debatin dhe politikën dhe zhvillimet në linjën e mesme nëpërmjet prizmit, themi veçanërisht fetar, dhe jo në fakt nëpërmjet gjeopolitikës ose nëpërmjet themi zgjidhjeve politike dhe kombëtare, atëherë kjo bëhet e pasgjithshme.
Pra, ne rrezikojmë duke ngjyrosur këtë debat me ngjyra fetare, rrezikojmë që ta bëjmë të pamundur për të zgjidhur. Në moment që ne fillojmë të diskutojmë pasaj që dëgjoj se mund të kemi një zgjidhje, pak më parë dhe profesori foli në lidhje me rezolutën temi 181 të Kombeve të Bashkuara, ku në fakt nuk ekziston një popull palestinez, ishte në fakt Jordania në atë kohë, pastaj që në arabët e kësaj zone, nuk ishin dy shtete të një qytet. Në fakt ishte një qytet dy kombësi. Një qytet dy kombësi, corpus separatum, një vend veç nga gjithë të tjerët. Jeruzalemi pikërisht. Territorin e Palestinës u vendos krijimi i dy shteteve, shtetit Izraelit dhe shtetit Palestinës. Ishin dy shtete. Por de facto nuk ishte një shtet në 48 një shtet palestinez. Nuk ishin arab në atë zonë, të cilët ishin territorin palestinez, që njihej historikisht. Ne dim shumë mirë që edhe pjesa... Së është dakord gjini ishi për këtë, nuk është debatojmë pak më vonë. Jemi këtu, diskutojmë tani dhe më vonë. Fakti është që pjesa perëndimore e Jeruzalemit, e cila mbas luftës së 48-49 midis Izraelit, që e deklaroi vetën vetë pavarur, dhe kombeve të tjera themi arabe rreth e përqara këtij, në 48-ën... Një komb arab ka. Ok, dakord. Me përbërje arabe mund të themi Jordani, mund të themi Egjipti. Një komb. Jemi dakord. Kombësia është arabe. Shtetet arabe, atëherë që të jemi korrekt dhe sipas profesorit, Jordani, Egjipti dhe të tjerët. Atëherë në këtë kontekst ishte Jordani ai që mbikëqyri Jeruzalemin lindor dhe ishte Izraeli që mbikëqyri Jeruzalemin perëndimor. Dhe kjo vazhdoi ky status deri në vitin 67, ku pastaj Izraeli kaloi në një agresion ndaj shteteve në rajon dhe mori edhe atë pjesë shtyu edhe Jordanin jashtë asaj zone. Por pikërisht edhe sot ai imazh që ju tregoni aty, mbikëqyret në fakt e ka suverenitet temi edhe vetë shteti i Jordanisë, që e mbikëqyret vendet më të shenjta të temi të vendeve ose të muslimanëve, vendi i tretë më i shenjtë për ta. Është rëndësishme e them këtë sepse nëse ne pak dëgjojmë pak edhe deklaratën e zotit Trump, edhe Nikki Haley që është edhe profesuese e Bashkuara në Kombet e Bashkuara, në fakt thotë të cilësonte pak deklaratën e tij, ndoshta mund ta trajtojmë pak më vonë. Por kur zoti Trump tha që dëgjoj se Izraeli, ose më fali, Jeruzalemi është kryeqyteti i Izraelit, më vonë ajo vjen dhe thotë, por ne nuk tham që nuk do të jetë gjithashtu dhe kryeqyteti i një shteti palestinez. Ne nuk kemi duke paragjykuar mundësinë e kësaj, ne thjesht themi që Jeruzalemi është një kryeqytet për shtetin Izraelit. Dhe kështu që kjo hap pak në deklarata e saj, nëse Trump të mbylli pak, deklarata e profesuese të Shtetit Bashkuar në Kombet e Bashkuara e hapi pak këtë çështje, pak më gjerë dhe tha dëgjoj, për ne zgjidhja është midis tyre dy vendeve, midis Izraelit dhe Palestinës, çfarë do të bëjnë, por për ne kryeqyteti i Izraelit është Jeruzalemi. Ose duke lënë të nuk kuptoj këtu në fakt që edhe palestinezët në fakt Jeruzalemi mund të jetë një kryeqytet për ta. Faleminderit, me lirë do ta vazhdojmë debatin, se në fakt tani po bëjmë vetëm hyrje një prezantim, kam kënaqësinë kem në studio Agim Nesho, ish ambasador në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, diplomat, tërmet në diplomaci me deklaratën e Trump, i pritshëm, ka qenë Shtetet Bashkuara të Amerikës me vështirësi e kanë mbrojtur rolin e neutralitetit në marrëdhëniet midis Izraelit dhe Palestinës. Tani më nuk ka asnjë sekret që janë nga ana e Izraelit? Jo, në përgjithësi tërmeti është për arsye se së pari u mbet vlefshmëria që të jetë negociatori kryesor në konfliktin midis Palestinës dhe Izraelit, duke marrë anësinë në përkraje të Jeruzalemit. Së dyti, ajo që përbën një diçka të veçantë është që asnjë nga presidentët paraardhës, duke përfshirë që nga Bill Clintoni, George Bushi, W-ja, edhe Obama nuk kanë guxuar që të bëjnë një deklaratë të tillë e cila mund të provokonte një indinjatë mundësisht në një vend thjesht polarizuar nga institucionet fetare dhe respekti që kanë në lindjen e mesme. Në këtë kuptim, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kongresi Amerikan që në 95-ën e kanë pranuar që Jeruzalemi të jetë kryeqytet i Izraelit. Por kanë patur një klauzol në ligjin e kaluar nga Kongresi që çdo 6 muaj për arsye të sigurimit kombëtar, presidenti kishte drejtën e waiverit
që ta pranonte apo ta shtynte këtë gjë. Dhe gjithë prezidentet e kaluar për të ruajtur këto balancat shumë fragile në lindjen e mesme, asnjëri nuk ka guxuar që të bënte një akt të tillë. Pse e bëri Trumpi? Presidenti Trump së pari ishte, edhe thanë edhe para arsit, që kishte një angazhim elektoral. Duke patur parasysh se nuk është vetëm lobi qifut, po është edhe lobi kristian evangelist në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që përbën një numër 26% të gjithë elektoratit amerikan, nga cilët 81% kanë votuar për Trumpin. Bile tregohet që gjatë fushatës elektorale Kushia me bashortin e vajzës nuk ka të bëjë. Jo, ata janë negociator Kushneri, edhe ai ka vendosur për arsye se këtë ku mendon, edhe do flasim edhe më poshtë që mund të ketë një zgjidhje të problemit palestinez me Izraelit, dhe këtë nuk e ka besuar Departamenti i Shtetit, po dy nga këshilltarëve kryesor të Shtëpisë së Bardhë, njëri nga cili është edhe dhëndri i tij, Kushner, edhe Greenberg, që janë të dy ata po negociojnë edhe mendojnë që mund të ketë një rezultat. Edhe kjo është një dhe nga kushtet që Trumpi mendon të bënte një lëvizje tillë. Ky vendim mund t'i detyrojë palët o të gjejnë një marrëveshje tani o s'ka më mundësi? Ky vendim i Trump për ta njohur Jeruzalemin si qytet të Izraelit. Kjo është në kuptimin e presidentit Trump, duke menduar që së pari ka një strategji të veçantë, Amerika përpara çdo gjë. Dhe shumë komente dhe analiza të think tankeve në Amerikë tregojnë në mënyrë pozitive që një lëvizje e tillë mund të jetë në pikpamjen e parë një katastrofë, ashtu siç e thanë dhe shumë ministrat jashtëm të vendeve të ndryshme, po nga ana tjetër mund të jetë edhe një mundësi për të bërë një zgjidhje të problemit palestinez në kushte ku presidenti vetë amerikan në filozofinë e tij e ka politikën transaksionale, do me thënë të marrëveshjeve për zgjidhjen e problemeve. Po të shikosh, edhe në lindjen e largme në azin lindore, nuk është trajtuar ndonjëherë konflikti midis Koreas së Veriut dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës në tone të tilla, të cilat duken sikur do precipitojnë në një luftë bërthamore. Është pikërisht ky president i cili nëpërmjet kësaj taktike, diplomatike, ka arritur të angazhoj dhe të formoj një kordon në midis gjithë shteteve të rajonit, duke përfshirë dhe Kinën në zgjidhjen e atij problemi. Të njëjtin gjë, Trumpi mendon që mund të negociohet në lindjen e mesme me palestinezët. Do me thënë, atë që bëri tani, megjithëse është e papranueshme për arsye se prek edhe ligjet e Kombeve të Bashkuara, rezolutat, ka disa 10 rezoluta që nga 181 që tha profesori, 194, 242 ata reaguan më njëherë pas njohjes së bëri Trump kundër. Në rezolutën e 2016 që i bën nul të gjitha veprimet që kur kanë lidhje për një territor neutral të ruajtur siç është Jeruzalemi, dhe të gjithë, domethënë, Këshilli i Sigurimit mendon që pjesa e definimit të kryeqyteteve midis Palestinës dhe Izraelit do të dali si pjesë e zgjidhjes dypalshe të dy shteteve. Tani, e para Trumpi e ka bërë për një zgjidhje për të kënaqur mbështetësit e tij në fushatën elektorale. Së dyti, për të menduar që kjo, duke e bërë asimetrike për krajen midis dy pjesëve, palëve në negociata, të ketë mundësi që të ofroj palës tjetër një mundësi më të mirë zgjidhje. Për shembull, cilët palë tjetër? Palestinezëve në këtë rast? Ata palestinezëve në këtë rast nuk e ofrohet mundësi më e mirë. Ka një zgjidhje shumë të saktuar që pjesa lindore mund të jetë kryeqyteti i Palestinës, shteti i ri, gjë që nuk e ka thënë. Së dyti, një veprim i tillë do të nxirrte jashtë loje Netanyahu, sipas think tankeve amerikane, nëse nuk pranon një pjesë të zgjidhjes së Shteteve Bashkuara të Amerikës, për arsye se nga të gjithë po shikohet që ky president është pro-izraelit. Domethënë, i heq të gjitha mundësitë e një kundërveprimi nga Izraeli, siç ka vepruar gjatë gjithë administratave të kaluara, për të marrë një angazhim dhe për të thotë jo për çdo gjë. Në këtë rast, Trumpi duket ka krijuar atë ambientin ku mendohet, jo të gjithë besojnë këtë, që mund të gjejë një zgjidhje pranueshme. Po sa i besueshëm është për palestinezët Trumpi në këtë moment? Ky është problemi.
Po, shiko, unë jam dakord me profesorin kur tha që në diskutimin që u bët ditën e premte në Këshillin e Sigurimit, diskutimi kryesor, do me thënë, gjithë shtetet tjera, se ishin 14 shtetet cilët ishin kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe mendojt që shumë shpejt, Palestina, duke mbështetur në disa antarë të Këshillit të Sigurimit, duke përfshirë dhe Rusin, mund të ringrejë çështjen në Këshillin e Sigurimit, por Amerika ka drejtën e votës. Ka një përgjegjësi morale dhe kjo është shumë e vërtet. Prandaj Nikki Haley, ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës, tha që ne bëm atë që e bëjmë me gjithë vendet e botës. Njohëm që çdo shtet ka drejtën të zgjedhë kryeqytetin e tij dhe ne përkraham atë vendim që në vitet 50 ose me vendim të parlamentit izraelit në vitet 80 pranuan që Jeruzalemi të jetë kryeqyteti i Izraelit. Do me thënë, e kalojnë në një formë diplomatike që ashtu si pranojmë ekzistencën e vendeve sovrane dhe kryeqytetet tyre, edhe ne menduam që ky është një lëvizje që plotson atë boshllëk në politikën e jashtme. Dhe së dyti tha, dhe kjo ishte shumë e rëndësishme, që deklarata e presidentit Trump nuk prek kufijt dhe ndarjet në Jeruzalem, duke lënë të lirë për një zgjidhje negociuese. Do me thënë që thotë që nuk prek atë që është më esenciale, sidomos linjat e ndarjes së qytetit ose respektimi të vendeve të shenjta të Jeruzalemit. Faleminderit, ambasador, se më duhet të prezantoj edhe zotin Afrim Kresniqi, Akademia e Studimeve Albanologjike, i ftuar në turnajt shpesh herë. Mund të më thuash shkurtimisht para se të shkojnë në publicitet, se pjesa e parë na mori shumë kohë. Si e ke parë këtë lëvizje nga Shteti Bashkuar të Amerikës? Në fakt, nëse ne shohim si kanë funksionuar zhvillimet, po themi 2 vitet e fundit, nuk ka pasur një progres të madh në bisedimet midis palëve. Dhe deri diku unë e shoh më shumë si një, po themi, si një vendim i cili jep një lloj impakti të ri bisedimesh dhe vendos palët një pozicion krejt të ri. Është normale që rasti amerikan dukshëm mbajtja anë Izraelit, që ka qenë historikisht në politikën e jashtme amerikane, por edhe reagimet e një numri shtetesh kanë qenë jashtëzakonisht, po themi, disproporcionale. Nëse deklarata e Bashkimit Evropian ishte pozitive, kemi vende brenda Bashkimit Evropian si Rumania që kanë mbajtur qendrim krejt tjetër, dhe siç kemi vende që kanë mbajtur qendrim shumë më tashpër. Ne kemi pasur 2 ditë të fundit protesta në Gjermani dhe për qeverinë gjermane për shkak ka qenë pa imagjinueshme fakti që një numër qytetarësh kanë dalë dhe djegur flamurin e Izraelit, i cili në Gjermani ka një konotacion historik. Kështu që më shumë se sa një, po themi, një ftesë për një konflikt, unë e shoh si një lloj lëvizje diplomatike në kuadrin e politikës madhe amerikane në rajon dhe ndoshta drejt një imponimi të një zgjidhje, e cila mund shojë tek ai kompromis, nëse ky do jetë kompromis i paqes. Mund parasitsu të jem edhe unë 3 herë, 2 herë me president dhe 1 herë tjetër në Jeruzalem, dhe është e lehtë fare për ta parë që aty ekzistojnë 2 botë ndryshme. Që nga gjëra teknike që ta kuptojnë për qytetarin, një pjesë edhe të saj godine që ne shohim, nuk e mbulon policia e Izraelit. Dhe ne kontrolloshim nga 2 polici të ndryshme brenda një qyteti, madje brenda 400 metrave katror, 500 metra katror. Kështu që duke pasur këtë lloj, domethënie historike, këtë lloj simbolike, do duhet një zgjidhje shumë më e madhe. Dhe Izraeli është një fuqi potencial, nuk është një fuqi pushtuese. Është një fuqi e cila në tokën e vet dhe është një fuqi e cila imponohet në kancelarit ndërkombëtare për arsyes të fuqisë madhe ekonomike, ushtarake dhe sidomos diplomatike. Kishte një detaj tek vizita e Netanyahut në Bruksel, u tha që është vizita e parë pas rreth 20 vitesh e një kryeministri. Për treguar që Bashkimi Evropian nuk ka një rol edhe për arsye sepse nuk ka arritur dot të ketë një rol. Rolet kryesore që kanë pasur Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe fuqitë rajonale, përfshirë Arabinë Saudite dhe vendet e tjera. Kështu që kam përshtypjen se siç zoti Trump e përdori dhe për konsum brendshëm politik, dhe gjithë bota po flet për këtë gjë, dhe mos harrojmë që gjithë ajo procedura për vendosjen e ambasadës të zas paktën 2 vjet, kështu që sa është mandati i zotit Trump. Pasën 3 vjet thuaj për ambasadën e Sa zatë mandati i zotit Trump. Aq edhe vendet tjera e përdorën, për shemb, përfshi dhe Turqinë. Kështu që secili po e përdor jo më shumë për një zgjidhje, po themi, paqësore etj, por për ato që politika bën gjithmonë për kalkulime politike. Pra, është thjesht një vendim politik që do të shohim se çfarë pasojësh do të sjellë për Izraelin dhe Palestinën në rajon, pas pak në pjesën e dytë rikthehemi në debat. Mos u largoni.
Le t'i hymë pak më shumë, jemi rikthyer drejt për drejt, t'i hymë pak më shumë debatit në lidhje me Ermiri kishte edhe Medliri pak më herët. Si ta quaj? Bashkëbisedim. Bashkëbisedim ta quaj? Oke, ne mos ta quajmë debat. Për mënyrën se si do ta zgjidhin këtë çështje palestinezët dhe izraelitët. Çfarë objeksioni kishe? S'kisha, gjithë ideja është kjo, paneli trajtoj qartë historikun, diplomacinë, mënyrën e vendimarrjes. Qartë, por ju që e njihni çështjen dhe kompleksitetin e saj, për publiku në shi nuk di sa të qartë janë. Jo, to janë çështje historike të njohura, domethënë, po bëhet mirë që risjellin. Dhe komplekse. Çështja është që unë po qëndroj tek ajo pjesë, besoj që është interesante. Çështja është që pjesa religjioze vazhdon të mbetet që nga krijimi, që nga koncepti i shtetit Izraelit, ai është krijuar mbi baza religjioze. Domethënë, Juda kishte dy mbretërit, Juda dhe Izraeli. Juda kishte kryeqytet Jeruzalemi që në kohën e Davidit, Solomonit, shumë radhë të dy bashkë 73 vjet qeverisën, pastaj filluan luftrat njëra me tjetrën dhe ndodhi ajo që ndodhi, u shpërbën ranë në pushtimin asirian, pastaj Babilonas, edhe kështu ndodhi historia. 2500 vjet, nuk ka asnjë problem. Tu çështja nuk është që të mos ketë Izrael, çështja të mos ketë Izraeli një kryeqytet, se nuk ka koncept. Dhe Izraeli ka një kryeqytet, ka Tel Avivin. Përse kërkon Jeruzalemin? Sepse është pikërisht dimensioni religjioz. Sepse pjesa ultraortodokse e Izraelit mendon që poshtë tempullit ku falen muslimanët është tempulli i Solomonit. Kjo është, unë kam qenë aty në atë vend dhe aty ka pafund tunelet cilët gërmojnë poshtë, disa herë është bë problem me UNESCO-n sepse kanë rrezikuar edhe objektin që është sipër e tjerë. Çështja është dhe këtu është prapavia më problematike, mendoj unë, se sigurisht që aty do bëhet një zgjidhje politike. Çështja është sa do mbajë zgjidhje politike. Ajo zgjidhje politike nuk do të mbajë nëse nuk do vendosen drejt këto, zgjidhen drejt këto raportet religjioze, sepse siç e tham, janë dy qendra të dy besimeve shumë dha në botë, qoftë e krishterimit, qoftë dhe islamit, janë 3.5 miliard njerëz që i kanë lidhur, si thua, është një pjesë shumë të rëndësishme të besimit tyre me këto dy vende. Dhe kjo është çështja që Jeruzalemi nuk është çështja e Palestinës dhe e Izraelit, po është çik më tepër se kaq. Mos harroni për ta mbyllur që ka patur shumë tentativa për të vendosur paqen, ndoshta më serioze, më e madhe ishte ajo kohës presidentit Clinton, por ajo përfundoi shumë keq. Domethënë 3 president, ai i Jordanisë, Izraelit dhe i Palestinës nuk jetojnë më. Bashkëshortja e Arafatit sot e kësaj dite ngren pikpyetje mbi mënyrën se si ai vdiq, thot për helmim, flet për helmim. Ndërkohë që të gjitha u shfaq një farë smundje, domethënë ai Izraelit u vra në emër të se kishte shkelur aspiratat e popullit Izraelit dhe kështu me radhë. Kështu që nuk është çështje aq e thjeshtë. Nuk është çështje që hajde do marrim një vendim politik. Janë marrë që nga 48 deri tani merrem për ditë vendime politike për atë zonë, por nuk zgjidhet. Duhet të ketë, unë mendoj që duhet të ketë patjetër parasysh kjo pjesë. Që ajo të prodhoj stabilitet dhe paqe, përndryshe nuk do ketë. Studimet e mia në universitare, pastaj të tjerët, i bëra me një profesoresh palestineze, feministe, shoqe e Sër Arafatit në fakt, Amal Kawar. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe tezën time të universitetit e bëra në fakt mbi zhvillimin e Hamasit dhe temi politikën e Hamasit që 1988 kur krijua dhe një shqyrtim të temit të politikës dhe saj. Mbaj mend një diskutim të kur fola dhe se ka të bëjë pak me historinë që profesori gjithashtu përmendi. Përmenda fjalën izraelit, jo izraelas. Dhe në anglisht ka Israelites, ka izraelitasit dhe Israelis, që janë izraelitët modern. Edhe ku përdora kanë izraelit pra në sensin e vjetër të fjalës, më ta stop aty, sepse ka një dallim midis izraelitëve, Solomoni, Davidi, të tjerët aty, dhe midis shtetit të Izraelit sot. Dhe dallimi është rëndësishëm, prandaj thash që nëse ne fillojmë, do jam plotësisht dakord, që nuk mund të evitojmë këtu diskutimet dhe sensibilitetet temi fetare, ndjesitë fetare, sepse është kryeqytet jo vetëm për një fe, por për 3 fe aty. Por do të kuptojmë që në fakt programi i ndërtimit të një shteti Izraelas, nëse mund ta përdor këtë fjalë, është në modernitet, është shekulli 19. Thomas Herzl është një sionist, dhe zionistët nuk ishtin fetar.
Ata ishin nacionalistë. I gjithë koncepti i këtij ngjyrimi fetar fillon në pjesën e dytë të shekullit 20 me rritjen e asaj që quhet Muslim Brotherhood, për pullërkët Islami politik në vitet 50-60 me Kutubin, vllazëria faleminderit, në vitet 50-60 Kutub që vjen Shtetet Bashkuara kthehet përsëri në Egjipt, ideologë të tjerë, në vitet 70 kemi rritjen e Islamit politik, në të njëjtën kohë kemi një dyndje në shtetin e Izraelit të imigrantëve të mos nga zona e Rusisë që përbëjnë pikërisht këtë pjesë e Izraelit që është ultra-ortodokse. Por duhet kuptojnë që deri në vitet 70, në 75 dhe më tutje, Izraeli ka qenë fakt një paraj socialiste. Kibucët ishin një bashkëpunim socialist, ky nuk ishte një shtet fetar në thelbin e tij. U bë dhe po transferohet në këto momente. Dhe kjo është e rëndësishme sepse edhe për tjerë është transferuar një diskutim fetar për shkak të ndikimit të një minorance të rëndësishme brenda politikës izraelite që ultra-ortodokse, që kërkon pikërisht që ta kthejë këtë një debat fetar, por gjithashtu edhe të rritjes siç thash të ndikimit. Kemi Hamas në një anë, kemi Hezbollah nga ana tjetër, kemi organizata të cilat janë politike islamike, të cilat kërkojnë këtë. Por vini re që në asnjë, po diskutojmë pak dhe gjatë intermezit të, në asnjë nga kryeqytetet kryesore në Egjipt, në Arabinë Saudite, në Jordani, nuk bëhet fjalë për një protestë dhe një thirrje për të dalë në rrugë për një intifadë të re. Asnjë për këtyre kryeqyteteve nuk u intereson. Sot kanë bërë një mbikëqyrje të gjitha mediave në lindjen e mesme. Si kanë reaguar? Në Jordani, që secili prej tyre ka thënë, dhe pas nesër ka një takim të organizatës për bashkëpunimin islamik. Pas një muaj në Turqi, në Istanbul, i ka sjellur Erdogani, sultani i ka mbledhur ke porta e lartë. Pastaj kemi lidhje, më falni se nuk mund të Nuk i rezistove dot. Nxjerrësh nga religjioze po e futet gjithë brenda religjioze. Shtypi kështu e ka quajtur. E ka vetë quajtur. Shtypi amerikan e ka quajtur sultani i vetë shpallur. Pastaj kemi lidhjen arabe gjithashtu që për një gjë mbas një muaji, edhe të gjitha këto sfida që do i bëhen këtij diskutimi, debati, nuk janë të një atyre proteste në rrugë të dalin të proteste. Janë të një proteste ligjore. Janë të prezente gjë. Dhe në fakt këtu, dhe unë ndoshta dhe bie pak jo dakord, megjithëse duket po bie dakord me shumë, sipas artikullit 55 të ligjit të luftës, një forcë pushtuese nuk ka të drejtë të pronësojë një qytet. Dhe Izraeli, në këtë rast që ka pushtuar Jeruzalemin lindor, nuk mund ta marrë edhe ta bëjë të veten, sepse është në kundërshtim me ligjin e luftës. Meqense përmendë konferencën islamike, dihet se si çfarë përfaqësimi do të ketë Shqipëria? Ndoshta kërkoj të tjera, nuk e di se kush do ta përfaqësoj Shqipërinë. Nuk është bërë asnjë deklaratë. Nuk e di, duhet të ketë patjetër përfaqësim derisa ne mbetemi antar të kësaj organizate. Ne kemi marrë pjesë edhe në shumë takime. Nuk kemi ende një njoftim zyrtar. Në fakt, ndoshta nesër mund ta marrim edhe për edicionet e lajmeve, po nga burime jo zyrtare, të informacionet që kam unë, nuk do të ketë një përfaqësim të lartë të Shqipërisë në konferencën islamike. Do të jetë një nënpunës i thjeshtë. Shqipërisë megjithatë do ta konfirmojmë nesër për të marrë. Se nuk e kanë zgjedhur akoma se çfarë do të bëjnë. Çfarë përfaqësimi duhet ketë? Të lartë, të ulët? Është normale, në momentin që shteti nuk ka një pozicion zyrtar, është gjëja më normale që nuk dërgon përfaqësim të lartë. Shqipëria nuk ka madje nuk ka një debat pranë institucioneve për këtë gjë. Ne jemi aktor krejt jashtëm në këtë histori dhe po shikoni edhe një jetën parlamentare, po themi, ose aq gjuhet Komisioni Politikës Jashtëm ose marrëdhënia kryeministër president, nuk ka një konsultim ose një debat për këtë çështje. Kështu që fakti që po rrin neutrale pret që të reagojë zyrtarisht edhe Bashkimi Evropian për ta mbështetur apo nuk dihet se çfarë qëndrimi. Nuk besoj që Shqipëria kishte histori. Në komentet që na vinin, në komentet që vinin në faqen e emisionit të Ilva Tare kur shprehëm një status në lidhje me emisionin sot ishte që të mbaj anën e Amerikës, të Trumpit apo të Bashkimit Evropian. Këtë janë lezim folklorik i politikës jashtme. Ne kemi pasur raste të tjera kur Shqipëria duhet votonte pro dhe kundër në OKB ose në struktura të tjera. Ky është një vendim krejt politik. Dhe ky merret në konsultim të gjitha instancave kryesore me partnerët tanë ndërkombëtar. Në fund fare është politike jashtme me shtetin. Të dy janë partnerët tanë ndërkombëtar. Edhe strategjik madje. Edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe orientimi evropian. Nuk besoj që ka mospërpullje ekstreme me Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj që vetëm fjalinë e fundit, por ideja është që Shqipëria duke qenë në konferencën islamike për bën një përjashtim nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Dhe për këtë arsye, por ne nuk duam të japim më shumë rol se sa simbolisht se sa jemi. Kështu që praktikisht është normale që ne të kemi një nivel ndoshta ambasador ose drejtor detyrie. Unë mendoj kështu që
pjesëmarrja në një aleancë të caktuar nuk do të thotë që partnerët, aleatët, identifikojnë një qëndrim unik përsa i përket politikave të caktuara, apo përsa i përket aleatëve të tyre. Me këtë do të thotë që Shqipëria si antare e Organizatës me Bashkëpunim Islamik mund të marrë pjesë fare mirë në punimet e kësaj konference më 13 dhjetor në Stamboll të Turqisë dhe të mos vihet në një lloj vështirësie. Pse? Në çfarë niveli, se do të marrë pjesë ndoshta do të jetë, por në nivel të lartë, besoj që do të jetë nivel oj mesëm, oj ulët. Oj ulët. Sepse do të kemi parasysh një gjë që diplomacia nuk shprehet gjithmonë me fjalë, nuk shprehet gjithmonë me shkresa, me letra, me dokumente, nuk shprehet gjithmonë me veprime, ne juristët themi veprime konkludente, por mund të shprehet edhe me heshtje. Dhe duke qenë pjesë e punimeve të këtij samiti, Shqipëria natyrisht do të udhiqet nga interesat e veta kombëtare. Dhe interesat e veta kombëtare imponojnë një qëndrim të kujdesshëm, një qëndrim që nuk ka nevojë të shprehet, po themi, as pro Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe as pro Bashkimit Evropian. Sido që, sipas meje, marrja e një pozicioni të caktuar, qoftë edhe për krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës, apo më shumë do të thoshja për krah Bashkimit Evropian për momentin ku përzhvillohen këto ngjarje, nuk ka pse të merret si një karshillëk që i bëhet. Secili shtet antar i një aleance ka qëndrimin e vet, diferencohet nga ky qëndrim nga të tjerët dhe ky qëndrim duhet respektuar. Aq më tepër që kemi të bëjmë me një Shqipëri që ka një specifik në raport me vendet e tjera, ka një popullsi të kompozuar nga 3 besime fetare kryesore dhe është detyruar të ruajë disa ekuilibra dhe këto ekuilibra duhet të ruajë edhe në raportet e veta me partnerët ndërkombëtar. Ambasador Neço dhe pastaj Efrem. Po, unë jam dakord me profesor Krisafin, domethënë është shumë e lehtëshme për të mbajtur një qëndrim, jo vetëm në ato organizat. Qëndrimi jon bashkohet me qëndrimin e Bashkimit Evropian, jo se ne do të jemi pjesë e këtij bashkimi në të ardhmen, por për arsye të qëndrimit në parim, ashtu si tha zonja Mogherini, të respektimit dhe zgjidhjes çështje nëpërmjet bisedave që do të krijojnë atë dy shtetësinë midis palestinezëve dhe pranimit tyre dhe izraelitëve. Dhe ne qëndrojmë në parim për arsye sepse respektojmë rezolutat e Kombeve të Bashkuara, Këshillit të Sigurimit, që është një detyrim. Po kemi edhe 100% alignment me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Pa diskutim, edhe ne derisa kërkojmë të integrohemi në Bashkimin Evropian, duhet të tentojmë drejt Bashkimit Evropian, por nuk do të thotë që neve mund të kritikojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo nuk ka asnjë gjë, është e drejta e tij sovrane për të bërë një deklaratë të tillë, ka një vendim të Kongresit, aq më tepër që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk prevalojnë vendimet ndërkombëtare ose të organizatave ndërkombëtare përpara vendimeve nacionale të Kongresit tyre. Dhe së fundit të gjithë ky shqetësim i auditorit që ju ndjek juve dhe këtë emision shumë të dëgjuar është për arsye sepse vetë politika shqiptare deri tani ka qenë shumë e dyzuar ose pre e presioneve që mund të bëj ose fuqi të tilla si Turqia ose fuqi të tjera të mëdha. Dhe kjo na ka bërë që ne të kemi një politikë të jashtme shumë të lëkundur, pa një kockë të fortë dhe pa një strategji të përcaktuar. Pse? Edhe këto janë shumë gjëra, por duke ditur që potencialin e presidentit Erdogan, i cili ka bërë presione të tilla, si për çështjen e administratës kaluar për çështjen palestineze, dhe asnjë nuk mund ta ndalojë që ai ta trajtojë si një shtet vasal, derisa ministri i jashtëm në Shqipëri thotë suksesi i Shqipërisë e forcon akoma më tepër Turqinë ose deklarata e mëparshme që bëri që Kosova është Turqi dhe Turqia është Kosovë. Domethënë, këto politika jone jashtme duhet të jetë shumë e kujdesshme për të mos krijuar idenë e një vasaliteti ndaj fuqive rajonale, të cilat kanë një politikë. Dhe me të kujdesshme do të thotë ri neutrale? Po jo, po nuk ka nevojë që të marrë protagonizmin e një fuqie tjetër. Për shembull, kemi diskutimin, për shembull, të votojë flamuri palestinez në kundër Amerikës në Kombet e Bashkuara. Ishim nga vendet e pakta dhe kjo kuptohet shumë mirë presioni i kujt ishte dhe çfarë donim neve të krijonim
duke bërë disbalansat të tilla. Është mirë, ashtu si e tha profesor Krisafi, që të jemi të qëndrojmë në politikën tonë parimore, principiale, asaj ku i takojmë dhe atje ku duam të vëmë, do më thëmë Bashkimit Evropian, duke ruajtur ato parimet e drejtës ndërkombëtare dhe ligjit ndërkombëtar. Për të qenë edhe më direkt, di çfarë ndodh në këtë lloj rastësh, nuk i kërkon njëri Shqipërisë më ai pozicion. Në SBA dhe Bashkimi Evropian nuk na kërkon. Pse? E para ata e dinë që ne nuk jemi aktor global dhe e dyta e dinë që nuk duan të na vënë pozitë vështirë. Kështu që unë nuk besoj që ti ke kërkuar askush qeveri shqiptare që merr këtë vendim të caktuar. Dakor, po duhet vendos nëse do ta mbajë ambasadën në Tel Aviv apo të çojë në Jeruzalem. Kjo po them më shumë e rëndësishme. Në momentin që dikush të kërkon, je detyruar të kthesh përgjigje. Në rastin tonë nuk i ka kërkuar as Brukseli, as Shtetet e Bashkuara, flasim për dy fuqitë kryesore. Kurse fuqitë rajonale e dim, ne kemi pas rastin deklaratën skandaloze të kryeministit të Turqisë kur edhe sot presidentit në atë kohë kur ne votuam kundër Palestinës. Që ai tha mu premtua kjo gjë dhe kjo është tradhti e tjerë me terma shumë tashpra. Po në fakt edhe aty ishte gabimi ynë, sepse dikush premtoi, u bë rotacioni, u bën brenda qeverisë ndryshime dhe ndryshuan pozicionet. Dhe që të mos kaloj si zgjedhje individesh, është shumë e rëndësishme që Shqipëria të ketë një qendrim zyrtar. Dhe si është qendrimi zyrtar ka vetëm një rrugë. Presidenti mbledh strukturën kryesore, po themi vendin marrës që është kryeministër, është kryetar parlamenti, është ministri i jashtëm dhe lideri i opozitës. Konsultohet dhe bien dakord që ky është pozicioni i Shqipërisë nëse ju kërkohet një pozicion i caktuar i Shqipërisë. Madje edhe qeveria e Izraelit nuk na ka kërkuar, është vetëm deklarata e ambasadorit në rrjetet sociale, por nuk ka një kërkesë zyrtare e qeverisë Izraelit. Dhe ky është dallimi i madh në gjithë këtë histori. Ne po mundohemi të japim shumë më tepër rol Shqipërisë se sa praktikisht mund të ketë në këtë histori. E kuptoj. Gjinishi. Besoj u than gjërat jo, si mendon ti që qëndrimi duhet të mbajë? Besoj jemi gjithë me një zë. Historia është që sapo ka filluar diskutimi. Sapo ka filluar diskutimi dhe askush nuk ka një qëndrim. Janë tezat akoma të hapura. Po të ndjekim Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë nxjerrë një tezë, ndërkohë Bashkimi Evropian ka një tezë tjetër pak më të butë. Sapo ka filluar diskutimi, do ketë faza pafund, nuk është çështje aq e thjeshtë, kështu që ne nuk kemi pse të nxitohemi. Në konferencën islamike si është, si duhet jetë apo? S'ka asnjë problem fare. Në nivelin. Në nivel, sigurisht ne nuk jemi nga ato shtete që kemi patur përgjithsisht përfaqësi të larta në konferencën islamike. Zakonisht kemi ndjetur në nivelet e ulta, kështu që nuk ka ndonjë. Okej. Mirë, kam vetëm një reagim të orës 20 ka qenë Putin-Erdogan, konferencë në Ankara, dhe Erdogan ka shprehur qëndrimin që e ka thënë dhe më përpara, Izraeli e sheh vendimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës si një mundësi për të forcuar shtypjen ndaj palestinezëve, ndërsa Putin e shprehur se njohja e Jeruzalemit si kryeqytet i Izraelit nuk ndihmon në zgjidhjen e konfliktit. Me Jeruzalemin, thot Putin, duhet veprohet në bazë marrëveshjeve të arritura më herët. Ky ka qenë qëndrimi. Po, ambasador. Ka një gjë që shumë aktive politika ruse, sot ka qenë përveç se në Siri, që ka bërë tentativën për të tërhequr trupat ruse nga Siria, ka vajtur në Egjipt, bile është shprehur në një deklarat që neve po përpiqemi që të negociojnë midis palëve në konflikt në lindjen e mesme, por presim atë konsensusin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe gjithmonë deklaratat ruse kanë qenë që japin paritet kuartetit ku është edhe Kombet e Bashkuara dhe fuqitë kryesore të mëdha për politikën në lindjen e mesme. Do me thënë, përveç se kërkojnë që të mbajnë ato linjat institucionale që mos u mungoj roli tyre i rusëve, për të qenë ashtu aktiv si që ishin në Siri, kërkojnë edhe të bëjnë edhe një hap tjetër që t'i marrin iniciativën amerikane, por deri këtu nuk vjen pa konsensun e tyre se quhet një provokacion direkt. Dua të përmend këtë analizën e dy kolegëve këtu, që në mënyrë shumë të qartë, sot shtypi botëror tha që kur të gjithë prisnin që të kishte një sulm të madh dhe një agresion nga popullsia e cila beson në disa gjëra, dhe problemi kryesor është çështja e kulteve fetare, sot ka patur përveç aksidenteve të 2-3 njerëzve që janë plagosur, më tepër kanë qenë zhurma diplomatike dhe shtypit, deklaratat të cilat nuk kanë një përmbajtje, ose si thonë shumë komentatorë tuaj, zbehen pas një jave, se sa kishim një reagim të plot. Dhe kjo tregon që veprimi i politikës amerikane në një farë vlerëson situatën e re në lindjen e mesme, ku çështjet e fuqive rajonale, duke përfshirë dhe Turqinë, edhe Iranin dhe Arabinë Saudite, përpiqen më tepër që të fokusohen në problemet e tyre gjeostrategjike, dhe problemi i konfliktit palestinez me Izraelit ka kaluar në një plan
më të dytë. Përdore nga këto, ku fuqit e lindjes së mesme në përgjithësi kanë karakterin autoritar, për të justifikuar ato politikat e tyre jo popullore, dhe në këtë kuptim tani ka ikur kjo gjë. Tani po fokusohen në rëndësinë geostrategjike që do kenë vendet e tyre, dhe shumë iniciativa si nga Turqia, Arabia Saudite, po edhe Egypti dhe vendet tjera duhen parë në këtë kuadër. Dhe është pikërisht politika amerikane që e ka shfrytzuar këtë gjë, dhe jam plotësisht dakord me profesor Krasniqin kur thotë që veprimi i Trumpit edhe në mënyrë asimetrike, edhe i dëmshëm, edhe që mund të çojë në pasoja të pallogaritshme, i dënueshëm nga të gjithë deri tani, është një mesazh për politikën palestineze, që nuk mund të vazhdoni të protestoni dhe mos pranoni asnjë gjë për 70 vjet, se ne mund ta bëjmë edhe pa ju një zgjedhje të tillë, dhe e dyta është një goditje ndaj establishmentit palestinez. Dhe kjo ka qenë kryefjala në gjithë shtypin dhe analizën botërore, për arsye se djeg një brez të tërë dhe krijon mundësinë që brezi i ri të pranojë ato realitetet të cilat janë më të afërta për moshën edhe aspiratat e tyre. Ne e shtruam të pyetje, siç u thash pak më herët, dhe pati rreth 400 komente. U ndezën madje edhe me njëri tjetrin në faqen e Facebookut, teksa komentonin për qëndrimin që duhet mbajë Shqipëria dhe çfarë ka ndodhur me këtë vendim. Kam veçuar disa prej tyre, nëse më ndihmon edhe regjia. Edmond Faber, për shembull, thotë, duhet të presim se kush lojtar tjetër do të hyjë në lojë dhe si do të jetë skuadra kundërshtare e idesë së kryeqytetit. Nëse kishte 22 vjet që shtyhej si një vendim i marrë, a ishte ky momenti i duhur për ta bërë këtë? Ne jemi shumë të vegjël për të folur dhe e mira jon është të shohim një herë se si do të vëmë punët. Pak a shumë dhe qëndrimi që patë edhe në panel. Ilir Shiaku thotë, pyetja nuk shtrohet nëse ne do të mbajmë anën e Amerikës apo të Turqisë. Mendoj se problemi nuk ngrihet me Trumpin apo Europën. Deri tani nuk kemi parë ndonjë qasje të spikatur pro-shqiptare të administratës së presidentit Trump. Madje ky vendim i fundit i Trumpit ka më dyshje brenda institucioneve më të larta amerikane dhe qëndrim kundra hapur prej Gjermanisë, Francës dhe Anglisë. Prandaj për tani qëndrimi më i matur i Shqipërisë është mos prononcimi. Elvis Qerima i thotë, besoj se këtë radhë nuk do t'jetë si rasti i votës në OKB për pranimin e Palestinës në UNESCO. Politika jone jashtme duhet marrë një ka, nuk do të mund të mbajmë kokën të njëra palë dhe të tjetra palë të kemi këmbët. Ka e disa qëndrime të tjera. Florian Hoti thotë, për shembull, një shqiptar do anonte nga e vërteta historike. 3000 vjet më parë, për herë të parë, Jeruzalemi u shpall kryeqendër e mbretërisë së Izraelit. Këtë pozicion e ka pasur derisa hebrejt u shpërngulën dhunshëm nga vendi i tyre, moralisht vazhdoi të jetë qendra e tyre edhe në mërgim. Pak a shumë, këto ishin qëndrimet që ndër 400 komente, po kishte edhe nga ata që thonin që pse duhet ta njohim ne kryeqytetin përderisa Izraeli s'ka njohur Kosovën, për shembull, pavarësinë e Kosovës. Apo jo? Po në fakt, nëse e marrim të dy, edhe Palestina edhe Izraeli nuk e kanë njohur, por ka një dallim të madh. Për shkak nëse ne marrim historinë shqiptare, Shqipëria ka pasur në kohën e sistemit komunist marrëdhënie preferenciale me Palestinën. Dhe ka qenë në momentet caktuara indirekt financuese së trajnos. Kurse Izraeli përfaqëson një fuqi, po themi, shumë më të madhe sa shteti i Izraelit dhe politikanë kryesor botëror që morën vendim edhe për luftën e Kosovës, ose që deri diku promovuan që shqiptarë janë njerëz që vinë nga bota e ebrej. Dhe nga ana tjetër është shteti i parë i rajonit atje që hoqi vizat me Shqipërinë në fillimin e tranzicionit. Kështu që ka dhënë sinjale krejt ndryshe dhe shumë më pozitive në raport me botën shqiptare. Por Shqipëria nuk do shkojë në pikën për zgjedhur midis tyre. Sepse është ju pyetë disa herë si do jetë zgjidhja. Unë personalisht uroj të kem jetë që ta shohësh zgjidhjen të ndodhur. Sepse unë thash kam qenë 3 herë dhe kam kuptuar në çdo vizitë që zgjidhja është vetëm po them në mënyrë simbolike, po vizotin tokë dhe palet vjen dakord. Sepse edhe aty ka dy zota të ndryshëm. Kështu që është shumë e vështirë për të pasur një zgjidhje. Në gjitha rastet do jetë një zgjidhje, po themi, e mirë për momentin, një zgjidhje për të kaluar krizën e radhës. Edhe për arsye se nuk bëhet fjalë për dy shtete, bëhet fjalë për dy kultura politike të ndryshme, dy modele politike të ndryshme. Edhe për publikun, unë nuk besoj që nuk është çështja që Izraeli ka vendosur sot të shkojë të marrë Jeruzalemin. Ne ka pas Jeruzalemin kryeqytet, informal. Aty ka qendrat kryesore të vendimmarrjes politike të Izraelit. Edhe delegacionet tona sa kanë shkuar, vetëm kemi zbritur në Tel Aviv, me njëherë kemi ikur për Jeruzalem.
Aty ka qenë. Dhe kur donin ne të kalonin pjesën Palestinë, kemi shkuar në Betlehem në krahun tjetër për të parë se si janë. Ata e trajtojnë dhe kanë vite se është një popull që për veten e vet, për interesat e veta ka luftuar me strategji, kurse Palestina vet, për shkak se humbi shansin për të pasur një shtet, edhe për shkak problemeve të tjera, dhe për shkak se vendet e rajonit ja morën stafetën e luftës, po themi, kauzën e vet, nuk arriti, po themi, të katë ritmin e kohës dhe të krijojë balancën e përfaqësim politik. Sot më shumë bërtet, po themi, presidenti një vend tjetër sa vetë presidenti Palestinës. Dhe ky është dallimi i madh. Pse? Sepse ai din kundërshtarët i ka brenda familjes dhe din që aty bëhet fjalë për një fakt kryer. Ande teza kryesore amerikane kjo ishte, ne po vendosim mbi real politik dhe pati një detaj që është shumë interesant. Thoshte që presidenti amerikan, para se ta shpall vendimin, i bëri telefonat 5 liderëve kryesorë të rajonit, përfshi dhe presidenti Abbas. Do të thotë, nuk është Nuk ka skret papritur. Nuk ka skret papritur, dhe këtu bëhet fjalë për diplomasi. Dhe sigurisht kur nuk është një vendim që erdhi një ditë bukur dhe Trump vendosi që ka qenë përgatitur. në qytetëruar nuk është nga ata president, po themi, deklarata Abbas në thelbe është pozitive, nuk është negative. Ai thoshte që rrezikon kjo gjë, por ishte ftesë për debat. Mirë, nuk e dim nëse do shkoj zoti prapë në atë rajon. E sigurt është që zotet që menaxhojnë televizionet, reklamat kanë mbërritur në pjesën e dytë, rikthehemi pas pak.
rikthyer në pjesën e tretë të debatit, ndërkohë që komentet tuaja vazhdojnë të jenë të shumta në faqen e Facebookut. E vërteta është se ka pak për të mos thënë as pak studime serioze në Shqip, përsa i takon këtyre çështjeve që po diskutojmë. Për shembull, Krishterimi dhe Islami, dy fe, dy qytetëri me libri i Ermir Gjenishit, besoj se është nga të paktët që sjell dritë edhe që ka interes lexohet. Unë kam vetëm një paragraf që nuk e kam lexuar ende, nuk e di nëse do më jap përgjigjen për Jeruzalemin, po do duhet ta lexoj paraprakisht, por thotë për shembull që Krishterimi dhe Islami janë dy besimet abrahimite më të përhapura në botë. Historiku i tyre është i lidhur ngushtë me rajonin ku ato shfaqen me dy popull ndër më të vjetrit, hebrejnë dhe arabët. Fakti që janë më të vjetrit, si ka mundësi që në gjithë të vjetërsi nuk kanë arritur ta gjejnë gjuhën e përbashkët? Ja jep dot përgjigjen në këtë libër? Jo vetëm që janë më të vjetrit, po kanë dhe prerje gjenealogjike të përbashkët. Dhe kanë bashkëjetuar në të mirën keq në luftë e paqe. Janë popull semit. Problemi nuk është se janë dy popull të marrë që përplasen njëri me tjetrin pafundësisht, sepse e vërtetë është që hebrejt masakra dhe problematikat më të mëdha nuk i kanë pasur muslimanët. Holokausti nuk e kanë bërë muslimanët. Për shembull, Lewis ka në librat e tij, është një studiues shumë i njohur, sigurisht hebre, thotë që gjatë gjithë historisë hebrejt vetëm dy herë kanë jetuar në paqe dhe kanë jetuar siç duhet, thotë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Perandorinë Osmane. Kështu që nuk është që ka ndonjë konflikt esencial islam, le të themi, midis sinagoga më vjetër për shembull është në Egjipt. Akoma e paprishur. Nuk ka ndonjë konflikt religjios. Gjithë çështja për ta sjell këtu ku jemi, gjithë çështja bile nuk mund gjesh besime që kanë kaq pikat për afërta sa çka judaizmi, krishterimi dhe islami. Gjatë gjithë historisë. Po sa për afërta aq dhe të largëta janë? Po sepse janë shumë faktorë të tjerë. Ne sot po mundohemi të flasim për komponentët që kanë Çfarë betejë? Është betejë për territor? I ka të gjitha, po unë ju thash. Për çfarë? Unë ju thash, ajo i ka të gjitha brenda, po ajo që ndërlikon çështjen është dimensioni religjios, sepse konflikte ka pas pafund, shtete janë ndarë, janë formuar pafund. Po problemi është dimensioni religjios, asgjë tjetër, domethënë. Nëse respektohen këto vendet e shenjta, le të themi të krishterë dhe muslimane, sepse akoma në Jeruzalem nuk ka tempull të Solomonit, dhe kjo duhet thënë, domethënë, nuk ka tempull të Solomonit, po hebrejt vazhdojnë e kërkojnë. Nëse respekton këtu, sigurisht që zgjedhja sido që të jetë nuk do ketë shumë impakt negativ nga pikpamja religjioze. Në të kundërtën, mos shikoni çfarë po ndodh sot nesër. Kjo është çështje shumë e gjatë sepse është një nga 3 vendet e shenjta, ose kisha është shumë e rëndësishme për pjesën e krishterë. Mund ndodhi nesër, mund ndodhi mbas një viti konflikti, nuk është e thënë, domethënë. Ato kanë një status të veçantë. Nëse do preket ai status, do të cënohet sigurisht që besimtarët dhe përvojat fetare preken në të gjithë botën. Profesor Xenofoni? Desha t'i bëja një pyetje, zotit Gjinishi, përfitojmë nga rasti që jemi këtu bashkë. Ai tha që çështja vjen nga fakti që nuk respektohen institucionet religjioze. Pse ndodh kjo? Si shpjegohet? Dy popull fqinj, dy popull që kanë jetuar gjithmonë bashkë dhe nuk respektojnë institucionet e njëri tjetrit. Çfarë ndodh? Ju jeni njohës shumë i mirë i këtyre çështjeve. Profesor, domethënë çfarëdo që themi nuk do na dilte një emision i tillë. Çështja është që vendimarrja ka qenë politike, ka qenë sekulare. Apo jo? Që nga fillimi deri në fund. Ndërkohë që të dyja palët, edhe palestinetët, edhe izraelitët kanë në thelb një pjesë shumë të rëndësishme dimensioni religjios. Kështu që ti bën një zgjidhje sekulare nëpërmjet politikës, ndërkohë që pjesën religjioze e ke brenda dhe thuaj se kërkon ta anashkolon nëpërmjet konceptit sekular të politikës, ajo është prezente. Dhe nëse nuk i jep zgjidhje të saktë asaj, nuk do ketë stabilitet qëndrueshëm, mendoj unë, sigurisht. Pra kam përshtypjen që është... Jo, profesor, kishte një koment, po. Kam përshtypjen që është politika ajo që spekulon më shumë me... Sigurisht në të dyja krah. Ndjenjat fetare të dyja krah. E cila instrumentalizon për interes të caktuara të qarqeve të caktuara. Sigurisht. Medli? Ne kemi parë pamje, ndoshta jo shumë për afër me këtë debatet sigurisht edhe kur flasim kufizimin midis Kosovës dhe Malizi. Dhe bëhet fjalë për atë çështje demarkacionit për një tokë, një pjesë të vogël toke. Tu bëhet fjalë për më shumë se aq. Sigurisht është elementi fetar. Janë 5 në fakt çështjet kryesore kur vjen puna për mosmarrëveshje midis që janë lënë të pazgjidhura nga Traktati i Paqes 93 në Oslo. E para është çështja e kufirit. Cila është kufirit? Pak a shumë në fakt ka një marrëveshje midis palestinezëve dhe shtetit izraelit lidhje me kufirin. Janë linjat e vitit 1967,
Do ketë është një shkëmbim. Nuk janë respektuar. Patjetër që jo, sepse Izraeli vazhdon të ndërtojë në kundër ligjit dhe kundër rezolutave të Kombeve të Bashkuara, të ndërtojë, po të themi që një 5% stokë do shkëmbehet diku dhe pak a shumë pakte me ata që unë kam folur në Shtetet e Bashkuara, kjo çështje nuk është çështje e më rëndësishme, çështje më pak problematike. Çështja e dytë është çështja e Jeruzalemit, që është pikërisht kjo. Unë mendoj që përfundimisht aty dhe zgjidhja është Jeruzalemi lindor, Jeruzalemi perëndimor, një kryeqytet, dhe themi dhe dy popull. E treta ka të bëjë, dhe mendoj që është një pyetje në fakt më të rëndësishme këtu, ka të bëjë me sigurimin themi e brendshëm të shtetit izraelit. Edhe këtu kemi të bëjë me aspektin që Izraeli vetë është një shtet pak a shumë si Shqipëria është i hollë. Nuk ka një thellësi strategjike themi për të mbrojtur nga vendet që për një kohë shumë gjatë i ka konservuar si armiq të vet. Dhe çështja e kufirit, Izraeli këngul që edhe nëse ka një shtet palestinez të ardhshëm, duhet që ushtria palestineze të ruaj kufit rreth në përqark edhe kufirit palestinez për të mbrojtur këtë thellësi strategjike. Pyetja e katërt, që është edhe më e vështirë se kjo tjetër, se vazhdojnë të bëjmë më të vështira çështjet, është çështja e refugjatëve. Në vitin 1948, shteti Izrael i largoi me zor, me detyrim, disa shkuan për shkak të frikës dhe janë sot 5 milion palestinez që jetojnë ose në Gaza, ose në Jordani, edhe në Liban gjithashtu, ose që janë vetë që janë përjashtuar nga kohë, ose janë pasardhës të tyre njerëz që vazhdojnë të kenë çelësat e shtëpisë tyre. Dhe nuk lejon të kthehen. Dhe nuk lejon të kthehen. Kjo është çështja tjetër që është pjesë e dosjeve të hapura që duhet vendosur, miratuar para se të ketë një paqe midis Izraelit dhe Palestinës. Dhe e pesta është një kërkesë që mua më duket pak ndoshta e vështirë, është çështja e Izraeli i kërkon një shtetit të ardhshëm palestinez të pranoj që shteti izraelit është një shtet hebre. Pra që natyra është Izraelit është hebre. Kjo është problematike sepse ke dhe krishterë aty, ke dhe musliman aty, ke dhe hebrej aty, dhe kjo nuk kupton që ti dorëzon të drejtën tënde për të rikthyer palestinezët në atë vend. Këto janë 5 çështjet kryesore në debatin kur mblidhen negociatorët izraelit dhe palestinez. Këto janë 5 çështje që i mbajnë ata zgjuar dhe që deri tani ka qenë e pamundur të zgjidhin. Pra kur ne pyesim çfarë kërkohet që të kemi paqe në këtë vend, këto janë 5 çështje. Nuk është vetëm Jeruzalemi. Jeruzalemi flasim sot sepse është bërë kjo deklaratë nga zoti Trump, por shkojmë për te tyre. Nëse do t'i vinim në balancë, ambasador, kush duhet të lëshojmë shumë? Palestinezët apo hebrejt? Kjo është një çështje që kur ka filluar edhe për një kohë kaq të gjatë, mbi 70 vjet që diskutohet, tregon që problematika është që të dy palët kanë të drejtë. Në rastet të konflikteve asnjëherë nuk mund të vëmë atë kërkesat ndaj një pale dhe palës tjetër. Ngjarjet janë zhvilluar kështu dhe unë doja t'ju propozoja edhe dëgjuesve tanë që është një botim, mund ta gjejnë në Google direkt, çështja palestineze dhe Kombet e Bashkuara, që në 29 faqe, ku në fund fare kapitulli fundit mirret me statusin e Jeruzalemit. Është shumë e çuditshme dhe unë jam dakord me parafolsin, me profesorin, kur thotë që çështja e Jeruzalemit është një nga çështjet e kryesore. Po sot, Daniel Shapiro ish përfaqësuesi i administratës lartë demokrate, 6 vjet ambasador dhe i dërguar special, thotë çështja e Jeruzalemit nuk ka qenë kurrë një nga çështjet kryesore të diskutimit. Asnjë nga palët nuk e ka shtruar këtë gjë. Do me thënë, këtu tregon që këtu ka patur një intencion, si e tha profesor Krasniqi, dhe një tentativë që në këtë situatë komplekse, të re, të lindjes mesme, mund kemi mundësi për edhe një zgjidhje më efektive dhe më realiste. Së dyti, unë jam plotësisht dakord me profesor Krisafin, pan nënvlerësuar, bile dua të them që si një nga ekspertët mirë në fushën e tij, profesor Gjinishi, domethënë ngulmon aty ku është më i fortë, në argumentin e fushës së tij, që është një personalitet. Por konfliktet fetare më duket shtyhen më tepër nga, e tha profesor Krisafi, dhe bëhen të tilla pas zgjidhur atë që është çështja kryesore. Dhe kjo çështje ka filluar që me shpërbërjen e perandorisë turke, duke vazhduar në vitet 28 me idenë që të ketë një kombësi izraelite në atje, edhe vetë zgjidhja e parë, nga lidhja e kombeve kanë qenë tentativat e para, por edhe Kombet e Bashkuara, kjo ka çështja kryesore. Për shembull, çështja e ndarjes
të midis tentativat e Kombeve të Bashkuara ndarjes të Palestinës dhe Izraelit, ka qenë që gjithë territori mandatuar britanik të ndajnë në 8 pjesë, nga cilat 3 i morën izraelitët, 3 i morën palestinezët, një ishte për çështjen e kombësave arab që jetojnë në Izrael, kurse e fundit fare ishte Jeruzalemi. Dhe vetë është projektuar që të ishte një hapësirë ndërkombëtare e paanshme, ku të kishte një mandat 10 vjeçar me një guvernator të posaçëm dhe pas 10 vjetëve, gjë që nuk u respektua, se pas 48-49 me njerë u futën Jordania në lufta që pati me Izraelin edhe tentuan e ndanë Izraelin lindor me Izraelin perëndimor, po ka patur, për shembull, gjithmonë një tentativë për t'i dhënë një zgjedhje, dhe kur ka tentativa të tilla që të zgjidhen në tavolinë gjërat, gjithmonë nuk marrin ato prioritetet, sensibilitetet, si fetare, si sociale, të kombësve që popullojnë atë krajinë. Dua të them që kemi patur ngjarjen e vrasjes së kondit Bernardini, i cili ishte një nga dërguesit e Kombeve të Bashkuara, u vra bashkë me një kolonel tjetër, i cili donte të bënte pikërisht për Jeruzalemin disa ndryshime. Për shembull që Jeruzalemin t'u jepte palestinezëve, pavarësisht se ishte po, kështu dyshohet, megjithëse Izraeli ka bërë një raport në Kombet e Bashkuara që nuk e pranon këtë gjë, po ata janë vrarë të dy, edhe zëvendësi i tij që e zëvendësoi është i pari amerikano-arab i cili ka marrë çmimin Nobel, që mbahet mend në histori. Dhe problemi është që vetë përfaqësuesi special i pari ka dashur që Izraeli t'u përkiste palestinezëve në këmbim të Galiles që mund t'u jepte izraelitëve. Do më thënë, ka qenë një proces shumë kompleks që neve nuk mund ta ezurojmë deri këtu, dhe si i tillë do të krijoj edhe shumë gjëra të tjera të cilat janë shumë sensible, janë mbledhur, jo janë krijuar në fillim, po janë mbledhur edhe për 70 vjet. Ambasador, meqense jemi bashkë këtu dhe pas ndoshta edhe me panelin, a shihet ky si një vendim i Shtetit Bashkuar të Amerikës apo si një vendim i Donald Trump në lidhje me Jeruzalemin, dhe për faktin se veçanërisht javët e fundit po flitet për një largim masiv të diplomatëve të karrierës nga Departamenti i Shtetit. Rreth 60% e tyre kanë dhënë dorëheqjet dhe duket se nuk janë dakord me politikën Trump, madje zërat Bernie Sanders vetëm dje në një intervistë që jepte për ABC News fliste për një impeachment mundshëm të Trumpit në brenda qershorit, madje jepte edhe një afat. Pra, a shihet edhe në politikën ndërkombëtare si një qëndrim i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe mund të ketë pasoja, apo thjesht i Trumpit në pritje që ndodhin gjëra dhe sistemi amerikan është sistem presidencial. Edhe roli i presidentit, sidomos në çështjet e politikës jashtme, është kryesor. Tu krijohet edhe ai që quhet legitimiteti dhe krijon, domethënë, çfarë mbetet në histori. Domethënë, roli i presidentit ka individualitetin e tij, që gjithmonë supervizohet edhe kontrollohet nga Kongresi dhe Senati amerikan. Në këtë rast, kjo ka qenë një nga premtimet e Trumpit. Ky vendim do të kalojë edhe në Kongres dhe në Senat? Ka kaluar në 95. Ka kaluar, ky është mbyllur. Ky është ekzekutimi. Ky është ekzekutimi. Dhe pikërisht Trumpi këtë tha, për çështje elektorale të brendshme, unë jam një njeri që deliver, jap. Ndryshe nga 3 presidentë e parë që kishin vendimin e Kongresit amerikan, edhe vendimi ka qenë me majorancë, 94-3 Senati amerikan, që ka me një shumicë absolute Kongresi amerikan, vendimin e 95-ës. Po ishte lënë në çmim të presidentit dhe çdo 6 muaj presidenti bënte vlerësimin në bazë të interesave të sigurimit kombëtar të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Domethënë, ky është një ekzekutim i një vendimi të mbetur, por që paraardhësit e tij, presidentët shumë të respektuar, mendonin që mos prishin atë balancën delikate të fuqive në lindjen e mesme që mund të gjeneronte në një krizë që nuk mund të kontrollohet. Dhe të ruani neutralitetin. Neutralitet. Do me thënë është vendimi i presidentit amerikan. Dhe si tillë, ai mendon që edhe po punon që të ketë një mandat të dytë. Dhe nuk është çudi që ai ta marrë dhe mandatin e dytë. Nëse mund të jap disa statistika që dolën këto 2 ditë të fundit, rreth 31% e votuesve amerikan mbështesin lëvizjen njohjen e Jeruzalemit dhe lëvizjen e ambasadës në Jeruzalem.
63% janë kundër saj, pas e një pyetje tjetër, edhe midis popullsisë themi hebraike, që futen në Shtetet e Bashkuara, rreth 81% e tyre janë kundër kësaj lëvizje. Pra, pyetja kur bëhet nëse Donald Trump, ky është një vendim Shtetet e Bashkuara, mund të shtoj gjithashtu që çdo individ në Këshillin e tij të sigurimit ishte gjithashtu në kundërshtim të lëvizjes së këtij lajmërimi që Donald Trump bëri. Atëherë përgjigja unë mendoj që është e thjeshtë, sigurisht që po, kjo është një lëvizje që Donald Trump ka bërë. Ne tu nuk na intereson shumë kjo, por ka një zgjedhje të veçantë në shtetin e Alabamës nga Roy Moore, është e rëndësishme se është për Senatin Amerikan, i duhet ajo votë në Senatin Amerikan, ka vetëm 100 senator, dhe pjesa dërmuese votuesve aty janë krishterë konservativ. Dhe kjo lëvizje, kjo deklaratë e zotit Trump, për te themi lëvizjes në një lojë shau politike geostrategjike, është për një lëvizje e politikës së brendshme për të fituar simpatinë e këtyre votuesve. Kështu që duhet ta kuptonte në brenda personalitetit të zotit Trump. Ambasadorët që po japin dorëheqje nuk i prekën. Sigurisht. Se janë dakord me politikën e Trump. Jo, nuk është çështje janë apo s'janë dakord, po Departamenti i Shtetit ka pësuar një ngërç. E para me vendosjen e një personi shumë të respektuar, po që nuk ishte diplomat karriere ose njëri politikan që mire me këtë. Ishte një CEO i një kompanie multinacionale i cili u vu në krye të Departamentit të Shtetit. Së dyti ju prend të gjitha fondet, 30% dhe nuk pati asnjë reagim, përveç se nivelin e ambasadorëve të cilët bëjnë atë vazhdimsinë institucionale të Departamentit të Shtetit, në shumë aspekte të çështjes së ndihmave, të çështjes të politikës soft që Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithmonë kanë tentuar të bëjnë me vendet e tjera, u kufizuan. Pse? E para njerë, individualiteti i fortë i presidentit që kërkon që të ketë një rol primar në politikën e jashtme, duke nënvlerësuar fare dhe kufizuar institucionin e Departamentit të Shtetit. Për shembull, kemi rastin e vizitës së sekretarit Tillerson në Kinë, ku me njerë pasi i tha që mund të kemi negociata me Korenë e Veriut, në tweet, presidenti Trump tha mos u lot kot, se nuk është çështje diplomacie. Në shumë raste të tjera tani po flitet edhe për dorëheqje duke përfshirë dhe kreun e Departamentit të Shtetit. Në pjesën tjetër ka ndodhur që një pjesë e tyre, të cilës janë të karrierës, zakonisht duhet të vazhdonin. Por reforma që u bë nga Trumpi nuk ju la Departamentit të Shtetit, po ju la shtëpisë Bardh, duke menduar që të ishte ata element që ishin kritik gjatë fushatës elektorale kundër politikës tij. Dhe një pjesë e tyre, domethënë figurat të shquara, të cilat shumë prej tyre kanë patur edhe një rol aktiv edhe në Shqipëri, të tjerët u larguan në formë proteste nga kjo gjë dhe duke ruajtur personalitetin e tyre. Po 60% e stafit të karrierës është shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme. Dhe kishte shqetësim Departamentin e Shtetit për të rinj që do të merren punë pas pa eksperiencë. Nuk është era e parë, kjo ndodh sidomos në shumë ndodh me ambasador politik. Jo, në përgjithësi, shiko, në administratat e reja që nuk kanë eksperiencë, fillojnë edhe bëjnë lëvizje të tilla. Për shembull, edhe fakti i Shqipërisë, gjithë ndryshimet dhe futja një moshe të re ishte në shumë raste pa justifikueshme dhe në politik gjithmonë kjo quhet ideja e të qenit komfort me njerëz që dinë më pak se ty. Domethënë, në shumë raste politika jashtme, e cila ishte më e kritikueshme gjatë fushatës elektorale të presidentit, pra, edhe një nga kontestatorët kryesor, kundërshtarët kryesor në mënyrë logjike dhe respektimit të institucioneve, ishte Departamenti i Shtetit dhe përfaqësuesit e tyre. Kështu që pritej një val e tillë, spastrimi, jo në formën e largimit, po hakmarrjes, po e vendimit që mund të largohen vetë, sepse ruajnë personalitetin e tyre, nuk kanë. A do të ketë një pikë ndarëse të thellë në këto moment mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, profesor Krysafi, për sa i takon këtij vendimi? Nuk besoj se do ketë një ndarje të thellë midis qëndrimeve të dy këtyre aktorëve. Edhe pas deklarimit të Francës dhe të Britanisë. Aktorëve të rëndësishëm të politikës botërore. Aq më tepër dua t'i referohem asaj nuancës që u vure në qëndrimin e Washingtonit, i cili dha një sinjal që mund të pranojë deri në një farmase zgjidhjen e ofruar nga BE-ja, nga Mogherini, e cila, siç e tham edhe në fillim të këtij emisioni, potencoi me forcë
idenë e krijimit të dy shteteve me një kryeqytet të përbashkët. Edhe administrata Trump duket se po i afrohet kësaj ideje, natyrisht duke vënë në duke faktin që problemet që do të dalin nga ky vendim dhe përgjithsisht zhvillimet që priten në këtë rajon, do duhet të jenë jo objekt i zgjidhjeve violente, jo objekt i zgjidhjeve me dhunë, po objekt i dialogut dhe i bisedimeve midis palëve të interesuara. Mirë, si e shef të ndarjet mundshme ose... Që në fillim mendoj që nuk ishin unison Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian pat një zgjidhje shumë më të butë, më të pranueshme, sepse ajo e presidenti Trump ishte përjashtuese dhe një anshme. Sigurisht që ka nevojë të shikohen për të patur një stabilitet më të qëndrueshëm të gjithë elementet që janë mbarsur edhe nga kaluara. Problemi i refugjatëve, problemi i kufive, problemi i shtimit kantoneve, Në qoftë se duam të bëjmë një zgjidhje të qëndrueshme, të gjithë elementet duhet trajtohen këtë herë, ndoshta nuk mund t'i japim zgjidhje përfundimisht, por disa gjëra duhet i vendosim. Përndryshe, në qoftë se thjesht do mbështetemi te arsyeja e forcës, nuk kemi bërë gjë tjetër vetëm se kemi hapur një epokë të një krize më të thellë e cila mund mos duket tani, po në një moment të dytë mund të jetë shumë më egër. Megjithatë, gjithsesi unë mendoj që do ketë një sens për të bërë një zgjidhje. Sepse edhe ato dy popull, për hir të vërtetës, janë të lodhur nga konflikti. Edhe ebrejt dhe arabët janë tmerrsisht lodhur nga kanë nevojë për një stabilitet, për një paqe të qëndrueshme, besoj. Me lirë, si shë? Çështjen janë të lodhur, por ndoshta këto brezat të rinj që tha dhe ambasadori pak më parë, ka një dëshirë për të ofruar një zgjidhje të re. Parametrat e zgjidhjes janë aty. I përmenda pak më parë, nuk janë një enigmë. Nuk mendoj që ky lajmërim nga zoti Trump do të përbëjë në një ndryshim temi thelbësor të situatës, të status quo, është kjo që është. Ndoshta i ka dhënë pak një nxitje, një shtytje, dhe se ka disa element këtu që duhen ndryshuar, një respektim të status quo. Në lidhje me qëndrimin e Shtetit Bashkuar dhe Bashkimit Evropian, ka pasur gjithmonë, jam dakord këtu me profesorin, ka pasur gjithmonë një dallim midis së dyjave. Dhe mendoj që kjo është e rëndësishme, se ka atë idenë e policit mirë dhe policit keq në një anë, luan një rol të dy janë të dobishëm për luajtur në aspektin e negocimit. Shtetet Bashkuara janë elemente domosdoshme një marrëveshje përfundimtare, ndonse Abbas thotë që tashmë nuk do të jenë më pjesë e dialogut, është e pamundur sepse Izraeli nuk do të pranojë një negociat pa Shtetet Bashkuara në tavolinë. Por përfundimisht të dy janë të nevojshëm. Pra, edhe ky qëndrim ndoshta pak më ekstrem të Shtetit Bashkuara është i nevojshëm, edhe ai gjithashtu i Bashkimit Evropian është i nevojshëm, pra nuk është domosdoshmë që të jenë të dyja bashkë. Dhe jam dakord këtu përfundimisht, gjithashtu që edhe Shqipëria nuk ka nevojë që të zgjedhë këtu midis njërës dhe tjetrës. Ne mund të bëjmë një politikë pak më të heshtur në sensin e kësaj, të qëndrojmë mbajmë një qëndrim, duke mos mbajtur një qëndrim në lidhje me këtë aspekt. Nuk besoj do ketë qëndrime ose ndarje midis të tjera midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Europës. Të dyja kanë interesa për të bërë atë bashkëveprimin e vizionit të tyre për shekullin e 21. Mendoj Europa nuk mund të reagojë më shumë se sa kur ishte deklarata e presidentit Trump për NATO, që e prekte direkt arkitekturën e saj mbrojtëse. Ajo ishte çështje primare. Kurse në këtë rast është një çështje e debatueshme dhe unë po i them një fakt, që shtypi amerikan ka vënë evidentuar që pas mbledhjes së Këshillit të Sigurimit ditën e premte, fuqitë europiane, duke përfshirë ambasadorin francez, britanik, italian, që është antar i Këshillit të Sigurimit, suedez, dhe një dy ambasadorë tjerë antar të Këshillit të Sigurimit, Uruguay, mos gaboj e tjera, kanë vajtur dhe i kanë thënë ambasadores amerikane ku është plani. Në qoftë se ju keni bërë këtë veprim, duhet bëni planin për zgjidhjen e konfliktit. Domethënë, nuk kanë qenë atakus, po kanë kërkuar diçka më tepër që ky problem të mos degenerojë në dhunë edhe në konflikte, po të ketë një shpresë për zgjidhjen e një konflikti. Dhe këtë ka thënë edhe Boris Johnson. Domethënë, deklaratën nga gjithë udhëheqësit e Bashkimit Evropian, në qoftë se ministri i jashtme e Suedis tha është një katastrofë, Johnson me gjuhën e tij angleze tha një gjë. Ka një prioritet çështjesh, tregoni planin dhe pastaj bëni gjëra të tilla edhe për atë Jeruzalemin. E kuptoj. Domethënë do ketë një
bashkim edhe një shtyrje për të gjetur zgjidhjen, mos ta lënë vetëm me deklaratat njanshme. Pafrim? Kam pak ambasadori përmeni Britanin, po që s'është më në bej. Kështu që ne kemi një lloj Europe ndryshe. Në kushtet aktuale ku qeveria gjermane është ende e paformuar dhe ku në Francë, nëse keni parasysh rreth një muaj që vazhdojnë protestat, po themi, në probleme brendshme në funksionimin e tyre, nuk besoj që Bashkimi Evropian do luajë një rol më të madh sa ka luajtur historikisht në lindjen e mesme. Dhe roli i tyre nuk ka qenë primar. Shumë primar ka qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që tash fuqi trajnale dhe ndonjëherë Rusia. Kështu që unë personalisht e shoh më shumë zgjidhjen në këto nivele sa nivelin e Mogherinit e po themi emrave që ndonjëherë përfaqësojnë Europën, po që realisht janë edhe produkte një konsensus çuditshëm, sepse para se të vijë aty shumë pak e njihshëm. Kështu që unë edhe sot presidenti Juncker ka deklaruar të njëjtën gjë, domthonë kryeqytet për 2 shtete, por përsëri për t'i kthyer edhe një herë problematikës atje. Historia nuk është kaq e thjeshtë, nuk është krejt bardhë e zezë, domthonë. Çështja është kush nga shtetet fqinje e njeh Izraelin. Asnjëri prej tyre. Kështu që është dyanshme ky lloj procesi. Do duhet që edhe shtetet e tjera të kenë një rol, se kur flitet për sigurinë globale, si dhe për një rend të ri, për një, po themi, pakt të madh, do duhet që secili vend të reflektojë për këtë gjë. Dhe unë kam përshtypjen që në këtë rast kanë reflektuar, sepse disa nga vendet, qoftë edhe Arabia Saudite ose vendet tjera, nuk kanë pas një reagim siç kanë pasur, po themi, tradicionalisht. Edhe për shkak të konjunktura diplomatike që kanë luajtur më përpara. Kështu që unë e shoh përsëri si një ftesë dhe një trend për bisedime. A do shkojnë të për mirë apo për keq, është e sigurt. Kur ka deklaratë tillë, ka përshkallëzim situatën. Çështja është më shpërshkallëzoj deri në një situatë si në kaluarën, po themi, me pasojë më dha për qytetarët. Kurse përsëris për Shqipërinë. Okej, do kthehemi në pjesën e fundit, do merremi pak edhe me Turqinë edhe me. Po jo, dua edhe një gjë thjesht, sepse ne gjithë thamë që Shqipëria nuk do të përfshihet dhe unë jam dakord. Por Shqipëria duhet të informojë qytetarët e vet. Shqipëria ka një përgjegjësi publike. Për këtë bini të gjithë dakord? Jo, ministri ynë jashtë nuk ka pse shkojtë përrojë rrugë në Shkodër, ku diun, çka në fermer aty, çka bën në prodhim, ku diun, misre etj, po të jetë në punë dhe të informojë qytetarët në fund fare edhe kush është pozicioni i Shqipërisë, edhe nëse Shqipëria s'ka pozicion. Pas publicitetit rikthehemi pjesën e fundit. Rikthehemi në pjesën e fundit për një çështje kaq delikate sa diskutuam, roli i qëndrimit i Erdogan gjithashtu, Ermir, si është? Dhe sa ndikim ka në rajon? Është i njohur që partia e Erdoganit ka shprehur qartë edhe si thuaç prapavjen e saj religjioze.
Unë nuk mendoj që Erdogani nuk është hera parë, ka bërë atë tentativën e famshme nëse kujtohet në fillim fare kur çoi ato anijet me ndihma që krijohet incidentin me ushtrinë izraelite. Çështja është që unë nuk besoj që pavarësisht tentativës Erdoganit për të rikthyer një Turqi si në kohën osmanlive, po Turqia e sotme nuk është perandoria osmane. Turqia e sotme ndryshon komplet, kështu që Erdogani përpjekjet të ngjashme i ka. Sigurisht. Në lidhje me Shtetet sultanin fuqishme siç është Turqia, është normale që të rrisin autoritetin e tyre në rajon. Unë nuk mendoj që ka shumë impakt sepse vendimarrja është politike, diskutimi do bëhet politik, në fund fare është shumë më tepër çështje arabe, çështje palestineze, izraelite, arabe se sa çështje fetare. Kështu që nuk besoj që pavarësisht toneve, nuk besoj që do ketë një impakt. Po ka të drejtë në deklaratën që ka bërë që Jeruzalemi është vije kuqe për muslimanet? Megjithse për hir të vërtetës, gjithë zërat fetar, ato të moderuar dhe radikal, sigurisht i shohin tek Erdogani, vetëm njëri që, si thua, i ngren këto shqetësime në pamundësi të presidentët në vendet e tyre. Unë nuk besoj që, sigurisht që do të dëgjohet zëri Erdoganit, por nuk besoj, jam bashkohem me zotin Krasniqi, që nuk besoj që zgjidhja do të jetë në nivele hajde se cili shtet të marrë pjesë në diskutime, negociata e tjera. Ajo do jetë një, dhe kështu ka qenë gjithmonë, çështja konflikti Palestinisë. Po Putin? Sigurisht që Putini do të jetë, e vërteta është që roli i Rusisë gjithnjë më tepër po rritet në atë rajon, sigurisht. Megjithatë, unë nuk besoj që kjo është një çështje që do fillojë negociatat nga zero. Këto është një moment që ka ndodhur kjo që ka ndodhur, kështu që gjërat unë mendoj që po shkojnë drejt përfundimit, nuk po kthehen në startin e parë, dhe Rusia nuk është që ka pas ndonjë rol shumë të madh në diskutimet, debatet, negociatat që nga koha e themelimit të Izraelit ose të rikonfigurimit pas shpërbërjes perandorisë osmane të gjithë rajonit deri sot. Nuk besoj që do jetë në një problem që do na ridimensionojë gjithë geopolitikën dhe forcat e mëdha. Çështja e Erdoganit ose më saktë pasoja e këtij vendimi nga zoti Trump, nëse do të ketë një pasojë afat shkurt, afat mesme, do të jetë marrëdhënie midis Izraelit dhe Turqisë, që mbas një incidenti shumë të rëndë që përmendë profesori, ka qenë në përmirësim të ndjeshëm në fakt gjatë vitit kaluar. Dhe tani kemi kaluar në një element komplet ku vetë presidenti Erdogan e ka deklaruar në fakt dje shtetin Izrael si një shtet që vetë fëmijë, pra fëmijë vrasës, dhe pastaj sot deklaroi vetë zoti Erdogan në një mbledhje tjetër të partisë së tij, deklaroi që zoti Trump është bashkëpunëtor në këtë gjakderdhje që bën pjesë edhe shteti i Izraelit. Këto lloj deklaratash nuk janë shumë që të ndihmojnë për të shuar pak të situatë. Prandaj them që ndoshta nëse do të ketë një ndikim të afat shkurtër, afat gjatë, afat mesëm, do të jetë ky ndikim në marrëdhënie midis Izraelit dhe Turqisë. Për shkak se edhe për atë arsye që u përmendën që asnjë prej kuqeve të tjera, Riadi, Kairo e tjerët, nuk kanë dëshirë që të flasin me zëra të tilla kundër Izraelit. Mund ta dënojnë këtë veprim, por jo në këtë gjast që edhe Turqia ka bërë. Unë mendoj që Turqia po luan mirë për interesat e saj si një fuqi rajonale që kërkon gjithmonë që jo vetëm të jetë prezencë, po të jetë protagonist. Dhe ajo që i mungon Turqisë është ajo që ka patur më përpara kalifatin. Dhe kjo duhet që gjithmonë ta justifikojë një rol primar ndaj gjithë vendeve muslimane. Këtu duket protagonizmi i politikës jashtme të Turqisë. Sigurisht, kjo gjë në aspektin çfarë është e mirë për Turqinë mund mos jetë e mirë për Shqipërinë, sepse këto fuqi rajonale në fundit prekin dhe kërkojnë atë vasalitetin e tyre të detyrueshëm në vendet e Ballkanit si një nga pjesët e strategjisë që ata e kanë në thellësinë strategjike të Davutoglus, që prek vendet si Bosnia, Shqipëria, Kosova, edhe Maqedonia janë pjesë rikthimit influencës osmane. Dhe ata punojnë për projekt dhe janë për të përgëzuar në pjesën e tyre. Ajo që më shqetëson është pikërisht në çkufi politikat e vendeve sovrane që janë ballkanike, që kërkojnë për momentet e caktuara të kohës leadershipi tyre të prehet, domethënë në lavdet edhe në përkrajen që modeste, në krahasim me perëndimin që ja jep pak, të këtyre vendeve si Turqia ose fuqive të tjera, dhe ajo që më bën përshtypje është edhe deklarata paralele që bëri kryeministri, tha që është shumë e lehtë të punosh me një fuqi rajonale si Rusia në Bruksel,
Për arsye tha sepse vëri vizë shtetit ligjor, tha mund t'jesh në pushtet gjithkohon. Si Turqia, apo si Rusia? Si Turqia. A i tha për Rusin, sepse Turqia, do më thënë, kur e prek Turqien, i duke si kur prek veten. Prandaj është më ndryshe, kurse Rusia për ne është diçka më larg, po paralelizmi në ide që ka, që thotë mund të rish t'i vësh vizën shtetit ligjor, mund të sigurosh pushtetin pafundësisht, dhe këtu duken dhe deformimet e institucioneve demokratike të Ballkanit pas kthesës së madhe që ka ndodhur. Nuk varen vetëm nga leadershipi që krijohet dhe influenca e tyre, sado që të bëhet pa influencën edhe dëshirën e popullit. Në këtë kuptim, unë them që duhet ketë një politikë më të madhe, më kombëtare, më largpamse dhe duhet ketë një strategji për të përballuar gjitha këto gjëra, sepse nuk ndodh kot që jemi vetëm i vendi botës që bën një kërkesë qeveria e zotit Erdogan për dënimin e gulenisëve dhe ne japim me vendim nga Ministria e Arsimit në formë zyrtare që thonë të hiqen të gjitha flamurët edhe emblemat e atyre. Është e kërkon shteti, simbol i shtetit. Po pse çdo më thonë unë, po ti je më fal. Shiko, në qoftë se unë si privat vede në Afrikë dhe hap një shkollë shqiptare dhe vë flamurin shqiptar, ç'lidhje ka shteti? Se ky është identiteti im që më lidh. Po shteti në këtë rast e akuzuar për terrorizëm. Shteti diktatorial ose shteti autokratik mund vendosë gjëra të tjera. Tjerat janë edhe simbolet nuk mund të jenë në përgjegjësinë ose në pronësinë e tij. Nëse është një çështje tjetër. Nuk mund të jetë në një shkollë private. Ajo është një çështje tjetër. Jo, unë them nëse flasi, ju folët shumë saktë për tendencat për platformën Davutoglus për shtrierjen ose ringjalljen e një farë ndjesie otomane, po mos mendoni që Gyleni është më pak otoman. Jo, nuk e kam. Ata të bashkë kanë filluar projektin tani për interesa ndryshme janë ndarë. Gyleni shumë herë më keq. Mua për shembull më vret si shqiptar kur shikoj ministrin e jashtëm turq që ne që vetë thotë që ne na intereson shumë Shqipëria se sukseset e Shqipërisë forcojnë Turqinë. Ose bën paralelizmet e përpara që janë bërë që me të drejtë të gjithë partnerët tonë strategjik kanë thënë mos hipni mesazhe të gabuara. Kur vajti Erdogani dhe u takua me vëllezërit Edi dhe Hashim në Prishtinë, kur ne u bëm si ajo sofra e Vezdeu. Smundje vjetër kjo vëllezërit kinez, vëllezërit rus, vëllezërit jugoslav. Edhe kur vjen, ne nuk kemi, unë dyshoj që kemi personalitetin për të thënë që po dhe jo në politikën e jashtëm. Shumë e rëndësishme, sepse jemi në fazat e para të konsolidimit të shtetit. Shiko, jemi në pozicionet që po themi që të qëndrojmë larg kësaj, po ta zëmë sikur të na kërkojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës të mbajmë qëndrim, ose të na kërkojë Erdogani që të mbajmë qëndrim, apo të na kërkojë Brukseli që të mbajmë një qëndrim. Si bëhet në rastin? As nuk diskutohet se ku profesori, asnjë nuk të kërkon. Po sikur, jo, e marrim hipotetike, sikur ta kërkojnë. Ata që kanë projekte të tjera, ata kërkojnë dhe influencojnë. Siç mund të kërkojnë për çështjen e Palestinës, sepse kërkojnë të rritin rolin e tyre. Më kupton, nuk i intereson Shtetet Bashkuara të Amerikës se çfarë mendon jo Shqipëria, po edhe Franca në fund të fundit, derisa bën veprime të tilla. S'ka si të ndodhi, s'ka si të As nuk e diskuton këtë gjë. Kurse shtetet e vogla për interesa të ngushta mund të vetë deklarojnë në funksion të një fuqie rajonale ose në fuqi tjetër. Ky është rreziku duhet kemi. Profesor. Unë e shikoj këtë problemin e Turqisë, jo si problem të Erdoganit në raport me zhvillimet që ndodhen në këtë rajon. Zhvillimet cilat, le të themi, sikur se kapën shumë vende të tjera në një lloj befasie, kapën edhe Turqinë, patjetër. Turqia ka qenë e angazhuar së bashku dhe me fuqi të tjera me problemet e tjera të lindjes mesme, Siria, Iraku, Libani e tjera. Dhe doli papritur e pakujtuar kjo çështje e cila prishte një status quo të caktuar. Dhe Turqia nuk mund të qëndrojë më një anë këtyre zhvillimeve, për dy arsye. E para për një arsye historike, sepse të tëra këto vende kanë qenë njëherë një kohë pjesë e perandorisë së madhe osmane, dhe dolën prej saj, kur perandoria osmane u shtur, dhe e dyta, Turqia është një superfuqi rajonale, që ka llogaritur edhe zhvillimet të caktuara të saj të brendshme politike, po veçanërisht ekonomike,
edhe me raportet që ka me këto shtete. Prishja këtij raporti në këtë pjesë, raportit midis Izraelit dhe Palestinës, i krijon asaj problemet sektora për cilat duhet të përcaktoj qëndrimet e veta. Ka një faktor interesant që është faktori Rusi, i cili kësaj radhe është bashkuar edhe me faktorin Turqi, dhe të dy së bashku këta duhen pasur mirë parasysh. Natyrisht... Duhen pas parasysh apo duhen pasur frikë? Duhen pasur parasysh. Vetëm parasysh. Ne kemi të qartë tashme që me gjithë ato kërcënimet, paralajmërimet që bën hera herës, fuqitë e mëdha janë gjithmonë të kujdesshme që të lënë një mashtë të saktuar në ato planet që kanë në kokë. Fjala vjen, Rusia nuk ndërmerr aventura të tilla që të cënojë interesat strategjike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sikurse e njëjta gjë mund thuhet edhe për pozicionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që nuk ndërmerr veprime të tilla që ta atakojnë në thelb qëndrimet strategjike, interesat strategjike të Rusisë. Është një fakt i padiskutueshëm, janë dy ndër fuqitë më të mëdha të botës që e llogarisin fort mirë njëra tjetrën. Afrim për vllajën Erdogan do thojë gjë apo? Ideja është sakt praktikisht edhe konstatimi. Ideja është që Shqipëria ka interes që Turqia të jetë vend demokratik. Edhe për shkak influencës historike që ka pasur dhe një roli që munduar të luajë në botën shqiptare. Problemi i sotëm është se modeli që na vjen nga Turqia nuk është modeli demokratik, është autokratik. Dhe liderit tanë politik, qoftë Shqipëri, qoftë në Kosovë, mundohen ta imitojnë dhe adhurojnë madje. Nuk është lajm i keq për demokracinë në Shqipëri dhe lajm i keq rritja një lloj influencë autoritarizmit në vendet tona. Ky është shqetësimi, nuk është shqetësimi që po themi ne kemi një ndjenjë negative ndaj Turqisë ose ndaj një vendi tjetër. Nëse Turqia do ishte po themi një vend referues ku vlerat, ku parime, gjëra, demokracia, të gjithë do ta mirëprisim me kënaqësi të madhe. Kurse na kthehet në problematik pastaj, sepse edhe në rastin konkret, për shembull, qoftë që deklarata e zotit Erdogan ka një nonsens, sepse sulmon Izraelin, kur realisht Izraelin këtë rast bëri që priti deklaratën e presidentit amerikan. Kështu që ai e përdori ku është dhimbja ku vendet, po themi, muslimane e kanë target dhe ai mundohet të paraqesë veten si lideri global i muslimanëve, siç e thon në Kosovë, ka thënë në Shqipëri dhe ka thënë në Maqedoni. Ky adhurim që thua, nuk vjen për arsye fetare, besoj, as për arsye ideologjike. Adhurimi ndaj Turqisë. Nga mendon se vjen? Jo, nuk është adhurim, thash është një lloj influencë në rritjet tyre. Liderit tan politik. Liderit tan, pra pse e adhurojnë? I pëlqejnë modelin, I pëlqejnë modelin apo kanë shpresë se mund të kenë ndihmë mbështetje financiare? Të drejtosh, pa dhënë llogari fare. Ballkanin lider të drejtosh me familje, të drejtosh me lobin dhe quash çdo kritik armik, që vetëm Ballkan edhe në Turqi ndodh. Se po dishim modeli i Turqisë, modeli i para ca vitesh, kur kemi pas rotacione edhe normale, pavarësisht problematika atyre të brendshme, këta nuk do thonin dua të ngjaj ku diun, Tansu Qellër apo qeverit apo dikujt tjetër atje. Po të kanë gjetë modelin dhe thonin inshallah dhe unë do rrim pushtet sa po rrin ai. Dhe po shikoni karrierat janë ish kryetar bashkie që na bën kryeministra dhe duan brenda president. Kështu që është krijuar një lloj modeli ku bashkohen gjithë elementët. Edhe shumë inshallah, s'kam se thonë se pjesa më e madhe e liderëve politik kanë mbi 15 vjet, të paktën, po marr ata që kemi aktualisht në pushtet dhe në opozitë. Tek ne quhet politikët çdo njeri që ka post në publik. Nuk janë politikanë. Shqipëria ka 4-5 politikanë. Politikanë njerëz që prodhojnë ide, që kanë platforma, kanë një vizion për mirë apo për keq. Prodhojnë rotacion mbi të gjitha. Ata që janë politikanë vërtet. Pjesa më e madhe tyre janë njerëz punësuar nga 2-3 veta që drejtojnë Shqipërinë. Pyetja e fundit, meqense jemi në minutat e fundit përpara se të përfundojmë. Mendon që do të ketë rritje të ndonjë konflikti të mundshëm, do shkojë drejt një lufte përplasje? Nëse nuk gjendet gjuha e paqes, jo. Nuk besoj absolutisht. Mendoj që do të dominojë arsyeja, dialogu, logjika, veprimet matura. Besoj palët do përfshien në një platformë negocimi, diskutime, besoj që gjërat do vinë duke u stabilizuar. Nuk do të ketë përplasje si ato të Betlehemit. Jo, nuk besoj. Pas shpalljes së vendimit. Nuk besoj, po është si thuash, jo vetëm e logjikshme, po edhe kërkohet që të mos zvonohet ky proces tani më, ëh? Të fillojë lëvizja, të fillojnë diskutimet pavarësisht pozicionit të presidentit të Palestinës. Ka aktorë tjerë, Gadishulli, zona e Gjirit, gjithmonë ka qenë aktive, duhet të fillojë që mos lejmë që ngjarjet percepitojnë në akte dhune dhe gjakderdhje. Metlir? Jemi 30 vjet mbas intifadës së parë, që i kishte pikërisht për shkak të lëvizjes së Sharonit, zyrës së tij nga Tel Avivi në Jeruzalem.
93 gjithashtu ishte intifada e dytë, përsëri për çështjen e Jeruzalemit, Sharoni shkon në të vend afër xhamisë. Tani jemi këtu, unë nuk besoj të ketë intifada e tretë. 2000 ishte intifada e tretë, në 2000, kur Sharoni shkoi dhe u fut në Jeruzalem. Në Al-Aqsa, faleminderit. Por nuk besoj që të ketë një kryengrytje. Do të ketë një të katërt. Jo, të katërt. Dikush tha që për ta mbyllur pak dikush tha që kishte më shumë njerëz që vajtonin vdekjen e Johnny Holiday në Paris, që dolën jashtë për të vajtuar atë sa kishte protesta temi në rrugë për diçka të tillë. Zot thotë që do ketë proteste në vazhdimsi, por ndoshta jo në ato masa që përbëjnë pastaj një kryengritje të temi masive të popullit presidencë. Ambasador Nesha? Unë mendoj që kjo lëvizje politikës jashtme amerikane duhet të bashkërendohet me një plan zgjidhje për konfliktin në lindjen e mesme, sepse po u la si një veprim i shkëputur dhe për interesa elektorale të presidentit, kjo mund të degeneroj edhe në konflikte jo primare për këtë shkak, por të degenerimit të gjithë interesave dhe prishjes aty e ekuilibrave në lindjen e mesme, duke patur parasysh agresivitetin e Iranit, si një fuqi në rritje rajonale, projektet e saja nëpërmjet Sirisë dhe Libanit për të patur një mbështjellje dhe kontroll të Izraelit, të gjitha këto mund të çojnë edhe në konfliktet pa kontrolluar. Domethënë, duhet të ketë një lëvizje të domosdoshme të politikës amerikane bashkë me komunitetin ndërkombëtar për t'u afruar një zgjidhje të mundshme. Të paktën për të patur shpresë edhe pala tjetër, palestineze, që të shikojë në fund të tunelit atë dritën që mund t'i motivoj. Aprim. Edhe unë nuk besoj të ketë përshkallëzim edhe për arsyeën sepse ngjarjet e viteve përpara kanë qenë lidhur me realitet krejt tjetër. Sot bota ka një rrezik, po themi, gati të përbashkët. Terrorizëm islamik e gjëra të tilla, kështu që nuk besoj që asnjë nga palët ka interes të fokusohet në një agent tjetër konfliktesh. Gjithë palët kanë interes për gjetur një lloj ulje, edhe palët në rajon, që është shumë e rëndësishme. Të gjitha palët në rajon kanë interes për të ulur në tavolinë. Unë nuk besoj të ketë ndonjë përparim madh, por do ketë një palët hynë sot në dialog me situatë krejt tjetër. Izraeli është shumë më i avancuar dhe Palestina do duhet të zgjidhë duhet i përshtatet realitetit të ri dhe të ofroj, po themi, diçka tjetër. Dhe do të shohim me siguri në ditën e vazhdim atë që po konsiderohet në gjuhën edhe të raportimet medias ndërkombëtare, përgjigjen arabe ndaj këtij fakti që ndodhi me njohjen e Jeruzalemit si kryeqyteti i Izraelit nga presidenti Donald Trump. Faleminderit të ftuarve që kisha sot. Ju falenderoj për analizën e ftohtë të asaj çfarë po ndodh, çfarë ka ndodhur në të kaluarën dhe sidomos prognozës se çfarë do të ndodhë në të ardhmen dhe rolit të Shqipërisë që siç doli nga sugjerimet tuaja duhet të qëndrojë ashtu asnjëanës edhe të mos mbaj qëndrim për momentin të paktën sa të kuptohet se çfarë ndodh me palët. Kaq për sonte, ne do të takohemi të hënën e ardhshme, natën e mirë.